mëngjes të gjithëve miqtë dashur, mirë se vini në wake-up-in e kësaj të enjteje. Mirë mëngjes të gjithë. Sot është e enjte, ne jemi zgjuar në mëngjes, dita mi se bukur e ftohtë, por me diell, kështu që shpresojmë që deri në fund javë, deri të diellën, mundësisht të paktën mos ketë shira, dhe pse është ftohtë, do të kemi mundësinë që të kryejmë punët tona, hallet tona pa trafik. E gjithë të Tirana tash më ka trafiket me shihe pashi. Po, kjo është pak po e sigurt, ama ne kemi bërë pak me hile, sepse kemi pyetur Adiolan, kolegen tonë nga Meteoal, për para se ty një në transmitim, nëse do të kishtë ndonjë ndryshim rrënjësor në temperaturat sot, por me sa duket, me që tha, do tjetë e njëta situatë si që ishte edhe dje. Por më shumë informacion e veta jo në kënisjet programit. Adiora, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Oh, mirëmëngjes. Si u zgjove ti si fillim? Shumë mirë, si gjithmonë. Të tre jemi të kombinuar. Do me thënë nëse merë mikrofonin, unë realizoj këtë pullën e zetë që ka isli. Adiora, ne kemi pa pullë zetë. Ty kemi pa pullë, po vlenë kombinim. Që ndodhë sot me motin, Adiol? Në fakt, moti vion edhe sot mbetet i kthjellët në të gjithë territorin shqiptar, sidomos gjatë para dites, ndërsa pasditja do të cilë kalime vranësirash në zonat juglindore dhe veri lindore të territorit shqiptar. Po ashtu, edhe dita e premte do të vjoj të mbetet me kthjellime edhe pse do të kemi vranësira më të shpeshta në territor, por që sërish nuk do të cilin reshje. Përsa i përket temperaturave, sot mbeten konstante, nuk do të cilë ndryshime, ndërsa dita e nesërme do të cilë rënjet letë të temperaturave, me ndjeshme gjatorve të mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga minus 2 gradë Celsius vlera me ullët ditën e premte, deri maksimumi 14 apo 15 gradë Celsius. Pa. Përsa i përket teritorit të Kosovës, sot vion të mbetet kryesisht me motë të kthjellët gjatë gjithë ditës, deri nesër në mesditë, kur pritet që të kemi her pasere kalime vranësirash në Kosovë, por që edhe aty nuk do të sjellin reshje. Përsa i përket temperaturave, sot në Kosovë kam pësuar rritje të lehtë gjatë mëngjesit do të vijojë dhe gjatë mesditës, duke bërë që vlerat maksimale të jenë deri 11-12 gradë Celsius në Kosovë, por që dita e nesërme do të cieli edhe në Kosovë rënje gjatë mëngjesit dhe gjatë mesditës, duke zbritur vlerat minimale dhe maksimale nga minus 3 gradë Celsius mëngjesit, ndërsa maksimumi deri në 9 gradë. Okej, okay, dëgjo, në Kosovë janë mësuar disi me modin e ftohtë, ne sigurisht po mësojemi dot. Në fakt, mëngjesit tani ndimër janë nëse normale të jenë të ftohta. Pa tjetër. Që... diskutim që po prapë ne nuk mësojemi me temperaturat dhe për këtë shka kemi nga to batanie të Jorgan që i kemi në vend të xhupave. Mhm. Dhe i marrim me vete të kësa lëvizim në përqytet. Në përshpi njërë është kështu. Pa në përshpi me fjallu Adiola, e zëmë një cepë aty edhe bërë katrori. Dalim nga shpia që të ngrohemi. Pap. Adiola, ne të lëmë tani të vijosh ditën edhe shpesim të kesh një ditë mbarë. Ditë të këndshme edhe për ju. Gjithë të mirat. Gjithë të mirat. Kozi që leste, e para, nga Zukero dhe Qep Mami, mi gjithë gjithë në serinë program. Ne rikthehemi në program të kësa ora shënon 7:15 minuta tani edhe bëhemi gati për të parë bashk titujt kryesor dhe informacionet që qarkullojnë në për portalet kryesor nga vendi, sikur se bëjmë çdo mëngjes, ju e dini është ritual i përditshëm, edhe nisim me topviz.channel.tv, aty ku ju informojni në mënyrë të shpejt dhe të sigur, sot lexojmë mes të tjera akuzat për shkëmbim territoresh, rama pa ditë në gjykatën e Prishtinës, Ramush Aradinajn. Kështë lajmi parë, ecim me, Aradinaj reagimi i ti e pabazuar diversion politik. Këshilli politik zbulohen emrat që do të përfaqësojnë opozitën dhe majorancën. Dështoi përpjekja për paqje në Libi, ambasada e Emirateve të Bashkuara Arabe në Moskë pengoi armpushimin. Rudina Ajdari flet për marrëveshje të madhe politike ku ajo është prezente. Dëbimi i diplomatëve nga Shqipëria, lideria e opozitës iraniane, masë guximshme në luftën kundër terrorizmit. Për të lexuar gjithashtu, komisioneri për zgjerimin Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria duhet të fillojnë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Është ky opinioni i tij, ndërkohë që lexojmë ekskluzive, këtu janë pallatet e dëmtuara që kanë sjell arrestimet e 10 personave, gjeni në brendësitë të topviz.channel.tv. Dërheqja e Medvedev, Putin emëron kryeministin e ri. Arrestime në Tiranë për tërmetin prokuroria, shkelja kryesore, falsifikimi i dokumenteve. Për të vijuar bashkë me gazetën Shqip Online, lexojmë aty në këtë të enjte përplasja e dy kryeministrave, Haradinaj i përgjigjet Ramës pas padis në gjykat. Këshilli politik për zgjedhoren, emrat që do të përfaqësojnë opozitën dhe majorancën i gjeni edhe tek gazeta Shqip. Presidenti iranian kërcënon europianët kujdes, ushtarët tuaj nesër nuk janë të sigurt.
Thellohet përplasja e Edirama ngre padi ndaj Ramush Haradinajt për të patur edhe një informacion dhe një panoramë më të gjerë rreth situatës edhe marrëdhënies së dy figurave politike. Ndërkohë NASA zbulon asteroidin prej Floriri do të bënte çdo njeri në tokë milioner. Tokë nuk ka nevojë më të madhe, mund ta shkruajmë edhe më të vogël. Dëbimi i diplomatëve, liderja e opozitës iraniane, mesazh Shqipërisë. Ngërç në Kosovë, vetëvendosja refuzon propozimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeparlamentarin. Greqia drejt hapit final për njohjen e patentave shqiptare, ja vendimi. Për më shumë informacion te Gazeta Shqip Online e gjeni këtë material. Komisioneri për zgjerimin kërkon hapin e negociatave, Tirana dhe Shkupi janë gati. Shëmbullorët e burgjeve si po lirohen të dënuarit për krime të rënda. Jam shumë keq. Apeli 17 vjeçares shqiptare nga kambi i ferrit në Siri. Kalojmë tani te Gazeta Shqiptare, edhe klikojmë aty për të lexuar tituj si: Akuza për shkëmbime territoriale Rama ngre padi kundër Haradinajt. Vrasja e tropojës Ertan Hoxha u qyllua 13 herë, vllai i tij ish shoku i ngushtë i Fatmir Haklajt. Çudia pas rivendosjes së paqes me Partinë Socialiste, opozita i rikthehet protestave në fund të shkurtit. Alketa Visiu prezenton San Remon, zbulohet ndikimi vendimtar i Ediramës dhe Lindës, shkruan Gazeta Shqiptare. Mega operacioni pas dëmeve nga tërmeti zbërthehet dosja, pjesa e hetimeve do t'jen edhe ekspert të huaj. Ju mungon një së këtu tek ekspertët. Veprimtari në përputhje me në mos përputhje me statusin, Shqipëria dëbon dy diplomat iranian në, me ë në fund. Damian Gjiknuri është ushtari Ramës Basha. Bobo sa gabime sot, s'do të ketë amnisti për asnjë nga ata që kanë vjedhur votat. Një apostrof tek pjesa mohuese së, na u tua dhe ne tani. Procesi ka vetëm një synim, Basha flet mbi marrëveshjen për zgjedhore, mbetëja do të konsiderohet e fituar vetëm kur e lexoni në brendësi. Kalojmë te Gazeta Tema tani, gazetatema.net është adresa e saktë, lexojmë fotot nga Meta tek Monika si ishin 28 vite më parë ata që sot drejtojnë Shqipërinë. Abit Monika Kryemadhi, Basha ishte i ri kur ja futi Rama në 2017, ndërsa Rudin Ajdari është prodhimi sistemit vjetër. Paralajmëron Artan Hoxha, nesër do të publikoj videon e vrasjes së biznesmenit në Tropoj në orën 15:30, qyteti Boshatiset bie nata. Kalem tek një tjetër artikull i Gazetës Tema, Josefina Malkon, Berisha e Meta Heshtin, Basha heziton Rama në qesh. Kush do dal i fituar, Rama apo Basha? Fevziu dhe Shkullakun dajnë për marveshin ja cili dështoi. Basha reagon da Josefina Topalit i shërben Ramës dhe paguet nga i, se meriton përgjigjen time. Afërsia me Teutën dhe ndarja me Lilianën, e Xhmia Hoxha rëfen çfarë ndodhi me nuset brenda familjes Hoxha dhe vështirësit në burgun e grave. 17 maj i dytë, i Lulzim Bashës, shkruan Gazeta Tema, për të kaluar tek MAPO tani. Kritikat irracionale ndaj Bashës nga Klodian Tumori, tek Gazeta MAPO Online e gjeni këtë shkrim në brendësi, do t'i përgjigjem si pas ligjit, Haradinaj reagon pas padisë Ramës. Kryemadhi, pas miratimit reformës zgjedhore do të shkojmë në zgjedhjet parakoshme. Farsa elektorale në Partinë Socialiste, këta të fundit harrojnë të bëjnë zgjedhje në Gjirokastër, shkruan MAPO. Rikthehen protestat ja kur opozita do të thrasë sërish qytetarët në shesh. Dëbimi i dy diplomatëve iranian nga Tirana, zëri Amerikës, ishin bashkëpunëtor të Sulejmanit. Reforma zgjedhore e CDU-CSU nga Gjermania përshëndesi marrëveshjen, një nga 9 kushtet për negociatat. Vrau pronarin anglez ekstradohet në Britaninë e Madhe 24 vjeçari shqiptar. Tirana shpall non grata dhe dëbon dy diplomat iranian tek MAPO lexojmë gjithashtu pas reformës zgjedhore, zgjedhjet parakoshme parlamentare dhe lokale në një ditë. E fundit nga MAPO ishte kjo, për të kaluar tek koha jon, kundër përgjigjet kryeministri Haradinaj la Rama loj politike për të ikur përgjegjësisë së tij. Është kryeartikull në çdo portal që do të shohim, padia e ngritur nga kryeministri Rama. Ky fundit dorëzon padin kundër kryeministit të Kosovës, kërkon dëmshpërblim.
Ecim me. Opozita rinis protestat tubim kombëtar në muajin shkurt. Video editoriali i Koha Jon rreziqet e paktit të ri të opozitës me kryeministrin. Federata ndërkombëtare e gazetarëve, presidenti Meta veto ndaj ligjit të censurës. Dëbohen dy diplomatët iranian nga Shqipëria, pjesë e grupit që do të sulmonte ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Irak. Rama ron masakrën e Reçakut, një tjetër material tek Koha Jon, presidentët Meta dhe Thaçi homazhe për viktimat e masakrës Reçakut, mohimi krimeve riciklon dhunën. Zëvendës kryeministri kujton 15 janarin e vitit 92, nxjerr fotot e rralla në krah me Metën, nanën, kryemadhin e të tjerë. Kryemadhit mos mbasi më kohë. Për reformën zgjedhore, qeveria ka përgjegjësi për 9 kushtet e Bundestagut. Kalojmë tek lapsi tani, lapsi.al shkruan Basha kundër marrëveshjes revolucionarët dhe të shiturit tek Rama. Masakra e Reçakut, teoritë konspirative rreth ngjarjes që nisi luftën. Trueza e reformës zgjedhore, pikat ku tradhtuan zotimet e opozitës. Zyrtare Rama dorëzon padinë ndaj Haradinajt në gjykatën e Prishtinës. Ecim me, zbulohen 5 emrat e opozitës që do t'ulen në tryez me Maxhurancën. Arrestimet për tërmetin pse u shmang bashkia e Tiranës, shkruan lapsi. Masakra e Reçakut, si e fitoi lirin oficeri vetëm serb që u dunua. Lezojmë tek Politiko tani, ndalemi tek ky portal i radhës për të lezuar Rama dhe Basha mund të duartrukiten vetëm një herë për të njëjtën marrëveshje. Pakti për zgjedhoren kushtet e sfumuara të opozitës, jashtë parlamentare dhe të Maxhurancës që nga tetori. Kush është gjyqtarja që i dha lirin i shantarit bandës së Durrësit, më herët liroi Gent Stafilin dhe Ufon. Pjesë e dosjes 184, Partia Demokratike të rriqet për Damian Gjiknurin, përfaqësuesit e opozitës i shtrëngojnë dorën. Sa i takon zhvillimeve nga opozita, Politiko raporton Basha mbledh kolegjin e kryetarëve do të ketë protestë në shkurt. U legjitimua Damian Gjiknuri, Basha teza ka dal direkt nga kancelaria e Tiranës, vetëm do një naiv mund ta besoj. A do të ketë zgjedhjen pranverë ose vjesht, Basha tregon se u arrit konsensusi në tryezën e marrëveshjeve mes palëve. Ndërkohë, kalojmë tek Monitor tani për të parë edhe këtë portal fundit në këtë të enjtë. Vendimi për sipërfaqet për ndërtim krijon konfuzion për pronësinë e truallit në zonat e prekura. Shteti mund t'i shpronsojë. Ky është lajmi i parë, i dyti. Pagat për punonjësit e shtetit në tregti edhe shërbime pësuan rënien mbi 2% në 3 mujorin e 3 të 2019-s. Kosovën e braktisën 30.000 qytetarë në një vit nga marsi priten ikje masive për Gjermani. LDK-ja publikon ofertën për vetëvendosjen, krye parlamentari na takon deri në zgjedhjen e presidentit, numri i ministrive mbetet 12. Dhe përfundojmë me këtë shkrim, hapet skema e grantit në fushën e turizmit, IT-s, zejtaris, afat, deri në fund vitit 2020. Ishin portalet edhe titujt kryesor që ofronin në këtë të enjtë i pambashk, ndërkohë kalojmë tani tek kursi këmbimit valutor. Edhe portalet i shoqëron gjithmonë bursa, një dollar sot ju themi se këmbehet në vlerën 109.9 lek, një euro sot këmbehet me 122.3, kemi frankën zvicrane në vlerën 113.3 dhe poundin britanik me 142.3. Raportin e euro-dollar, sot një dollar këmbet me 0.89 euro cent dhe 1 euro sot këmbet, sikurse prej kohë është me 1.1 dollar. Ky është kursi i këmbimit valutor. Meduza dhe Good Boys, vinë tani Peace of Your Heart. Rikthehemi live në program, 7:35 minuta shënon ora e saktë. Ndalemi tani tek dy ngjarje të cilat kanë të bëjnë me rrezikun që vjen nga gazi, edhe na sollën edhe një herë në vëmendje kujdesin që duhet kemi në mënyrë absolute gjatë përdorimit të kësaj lëndë djegëse. Një bombull gazi shpërtheu dje mëngjes brenda një byrektore në rrugën Tre Dushmorët në zonën e Yzberishtit dhe si pasojë u plagos punëtorja, ndodhet në spital por jashtë rrezikut për jetën fatmirësisht, ndërsa po dje
Në shkollën 9 vjeçare Avnjur Semin Libohov gjithçka mund të ishte kthyer në tragjedi në fakt. Kur sistemi ngrohës në shkollë kaldej me gaz, pësoi një defekt dhe përpasoi gazi u përhap në gjithë shkollën. Fëmijët dolën jashtë dhe pasi është rikthyer normaliteti, ata kanë vazhduar procesin e mësimit. Tani Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial pohon se 99% e rasteve të aksidenteve me gazin që quhet GLN, ky që kemi ne në përdorim në mënyrë masive, vjen pikërisht si rezultati mos respektimit të rregullave të sigurisë. Edhe pothuajse në asnjë rast gjatë viteve të fundit nuk ka pasur shpërthim apo plasje të një bombule fizike, por rrjedhje që thotë ka pasur aksidente edhe incidente nga pakujdesia. Në program tani diskutojmë me zotin Risa Dokaj, që është inspektor pranë Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial për të mësuar më shumë. Mirëmëngjes, mirë se vjen program. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Dy ngjarje të rëndësishme në fakt që morën vëmendjen tonë, edhe ajo ndodhur në Ysberish dhe ajo ndodhur në Libohov, edhe fati desh që të paktën mos kishte lëndime që të rrezikonin jetën e qytetarit, po ju morët djeni më një herë apo është zjarr fiksja ajo që shkon edhe kujdeset për ngjarjen? Në këtë rast e para që shkon me ngjarje është zjarr fiksja. Ne me marrjen e informacionit paraprak grupet e inspektimit shkuan me njëherë në vend ngjarjes. Dhe ashtu siç e theksua edhe më sipër juve që nuk në 90% të rasteve nuk ndodh shpërtimi i bombës së gazit, por të gjitha vjen nga rrjedhja dhe nga pakujdesia e njerëzve. Në rastin e Ysberishit, aty ishte montuar një sasi bombash të konsiderueshme. Dhe këtu duhet të kemi parasysh që në ambientet e mbyllura, në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave 212, në ambientet e mbyllura në një ambient në të cilin është me inkubaturë 10 metra kub, nuk lejohet vendosja të asnjë bombës. Në një ambient të cilin është nga 10 deri 20 metra kub, lejohet të montohet vetëm një bombë 15 kg, kurse nga 20 deri 50 lejohet vendosen dy bombla me sasi totale 30 kg. Në rastin konkret ai ishte vendosur një sasi konsiderueshme, pra aty kishin disa bombla, si dhe një bombë e cila ishte lidhur me një tubi gome në një vatër tjetër. Dhe mendojmë që shkaku kjo ka qenë mund të patë një rrjedhje, mund të lënë ventilin hapur për gjithë natën dhe në mëngjes. Punonjësia duhet, veprimin e parë që duhet të kishte bërë, duhet të kishte hapur ta ajroste ambientin dhe ndjente erën e gazit, sepse gazi në vetvete ka një aromantik e cila është e ndjeshme. Po, një refor që vështirë të mos e ndjesh. Pra, këtu në këtë rast po themi ka ndodhur pothuajse nga pakujdesia njerëzore. Dhe me sa dim ne, edhe era e gazit është vendosur kastile në mënyrë që njeriu ta di nëse do të rrjedhë. Pra, të gjitha shoqëritë e traktimit të karburantit të gazit, të gazit lëngëzuar të naftës që quhet GLN. GLN, ja. Sa po futet, do më thënë, i hidhen aromatik, me qëllim që kjo tjetë e ndjeshme nga qytetarët. Kurse për rastin e dy që thonë ju në shkollë, atje, mirë mbasti i shkollës, ka bërë disa veprime, do më thënë, ka stakuar një tubë, në të cilën vetë sasi e gazit ka qenë në tubë, ka rritur dhe i me njëherë ka ndryshuar dhe ka rikthyer i gazetuar. Fatmirësisht pa fatur. Tani, në të dy rastet, po inspektuan dhe po vëzhgojnë situata më të hejshme. Si kryet kontroli i subjekteve që tregtojnë gaz në Shqipëri? Edhe sa herë flasim për siguri teknike, kërkohet që të ketë siguri jo vetëm nga përdoruesit, por mbi të gjitha, edhe nga tregtuesi, edhe nga subjektet që furnizojnë qytetarin me gaz edhe me këto produkte të gazit. Sa të shpeshta janë monitorimet? Tashi, inspektimet kryen nga dy drejtori, drejtoria e inspektimit naftës dhe gazit dhe drejtoria e inspektimit pajisjes në presion. Zakonisht, do më thënë, këto inspektime kryen nga një herë, pra në total kryen dy herë, plus edhe pjesa procedura tjerë që bërë për marjen e mostrave për analizat tjerë nga drejtoria tjetër. Pra dy herë kryet vazhdimisht në të gjitha subjektet cilët të këtë. Êshtë mjaftueshëm? Normal që është mjaftueshëm, është mjaftueshëm. Po mirë, në këto kontrole inspektime të kryera nga dy herë, siç po shironi, përgjithsisht sa shkelje janë gjetur deri më tani? Po. Në total nga të dy drejtoritë, më fjalën janë rezultojnë gjatë vitit 2019 rreth 51 shkelje, të cilat subjektet janë penalizuar. 51. Do konsideroj që një shifër e lartë apo e konsiderueshme, një shifër normale, domethënë po. Sigurisht që tash subjektet
me futin në veprim të ligjit të ri për pajisjen e presion ligjit cili ka ndalur në 2016 subjektet janë ndërgjegjësuar dhe po thuajse po i kanë plotësuar të gjitha kushtet dhe rregullat teknike. Dhe na vjen mirë për këtë, duke qenë se bëhet fjalë për gaz, edhe nuk mund të luash me siç ka qenë shpreha, nuk mund të luash me zjarr, nuk mund të luash me gaz, është një edhe gjë. Aty. Tani a ka ndonjëherë një problematik edhe incident apo aksident që kanë ndodhur edhe shkak kanë qenë pikërisht operatorët ekonomik që operojnë në treg. Që thotë, nëse flasim se që 99% ta marrim plus minus të incidenteve me gazin ka qenë pa kujdesi njerëzore. Pjesa tjetër, sa kanë qenë rastet kur fajin mund ta kenë patur operatorët ekonomik që janë ata që tregtojnë. Po. Në rezulton që gjatë ditit kaluar vetëm një rast i cili ka qenë nga operatori ekonomik, ai rasti në Lezhë, i cili operatori ka kryer një veprim të gabuar se si mbushte bombë gazin në autogaz, të cilin ne duhet ta theksojmë se autogazet nuk janë për të mbushur bombë gazi, por autogazet janë vetëm për furnizimin e automjeteve me gaz. Dhe ky rast bëri që të ndodhte ajo që ndodhi, domethënë pati rrjedhje gazi, mori flak momentin e parë dhe mbas një farkoje flaka u përhap në pajisjen e madhe rezervuarit të gazit si funizon automjetin dhe si rezultati rritjes së temperaturës rrit presioni dhe bëri atë që ndodhi i shpërthimi. Pra ky është një rast i pastër shpërthimi që të rezervuarit të gazit. Dhe ka qenë ky vetëm vetëm një rast ky që flas mbushjes së bombrave të gazit në për këto autogaz. Sigurisht që këtu duhet të theksojmë që qytetarët duhet të ndërgjegjësohen që mos të shkojnë në stacionet e karburantit për të mbushur bombën e gazit. Bomba e gazit merret ajo që ke në shtëpi dorëzohet në njësitë e tregtimit të lëndës djegëse dhe kthehet në shoqëritë e tregtimit me shumicë. Shoqëritë e tregtimit me shumicë të gazit janë përgjegjëse për bombat e gazit dhe ato çdo shoqëri ka ngjyrën dhe markën e vet me fjalë. Për e cila duhet ta ndjekë deri te konsumatori familjar. Që të garantojnë dhe cilësinë por edhe sigurinë. Për sigurinë, po flas për sigurinë dhe sigurisht edhe cilësinë. Pra, dhe na ka ndodhur të gjithve minimalisht nga një herë që ta çojmë të bombën e gazit, se un po përpiqem të kthehem pas në kohë, e kemi bërë disa herë dhe shpesh. Ori e ka bërë më shpesh se un, po kuptoj nga fytyra. Familja të paqen, se nuk ti imagjinoj dot me bombën e gazit duke shkuar në autogaz. Edhe un këtë imagjinatës po e rikrijoja dot kërkuan ti, jo. Por sigurisht që mund të jetë. Buriz me qartë është bisë. Se di që e kam fjalën hasemi ne të shpesh, edhe kush e di sa e sa nga ata që na ndjekin. Po pra ne duhet krijojmë atë kulturën me fjalë që këtë bombël duhet ta dorëzojmë në njësitë e shitjes, të marrim një bombël tjetër. Bombël e cila tjetër kolaudur dhe kontrolluar. Jo një bombël të cilën ai e mban në shtëpi dhe pothuajse mund të ketë mbi 10 vjet që e përdor pa e zëmësuar asnjëherë. Ka patur disa subjekte që besoj duhet vijojnë ende të janë të këtilla që të ofrojnë edhe shërbimin. Po. E dërgesave në shtëpi, domethënë se bëj një telefon, vinte, ndronte popullën, garantonte ato lidhjet edhe alo bombula. Po. Alo gazi. Ne realisht, për shemb një, po them një pjesëtar familjes të cilët janë të rinj, po morën rastin e pensionistave të cilët ata nuk mund ta ndrojnë dhe shpeshherë aksidente ndodhin në raste të tilla, të cilat ata e mundojnë vetë. E kupton? Edhe nuk diçka nuk e lidhin siç duhet, nuk izolohet siç duhet, edhe shoqëritë e tregtimit të gazit kanë instalues, të cilët janë të licencuar për të punë. Edhe kjo është zgjidhje ideale. Edhe nuk janë moshë thyer. Dgjoj, Riza, a kam meqense përmendëm autogazet, ka të tillë në zona me dëndësi të lartë banimi? Domethënë, ke parasysh autoriteti për të punë janë autoritete të tilla të cilët japin lejen për tregtimin e këtyre, sigurisht që mund të ketë dhe ka kushte dhe norma teknike, ka është kodi hidrokarburëve të cilin përcakton me fjalë se ku duhet dhe si duhet ndërtohet një autogaz në stacion karburanti, po. Rastet të tilla ka, po të cilat rastet të cilat po studion dhe shumë shpejt besoj mund të dalë edhe ministria me një vendim përkatës në këtë aspekt me fjalë, sepse është një problem pak më i gjerë. Dhe një ndër gjërat që duhet konsideruar është pikërisht mënyra se si të gjithë individët përveç edhe atyre që tashmë e kanë diçka që nuk duhet shkojnë në këto pikat autogazeve për të mbushur bombulat e tyre, por përkundrazi ti drejtohen në shoqërive që janë garantuar të licencuara dhe kanë edhe persona që mund të asistojnë. Megjithatë, të gjithë e dim që
Meraqet janë të mëdha në lidhje me këtë temë, dhe sidomos në këtë kohë kur përdorimi i gazit shtohet pothuajse në shtëpitë e të gjithëve për shkak dhe të ngrohjes si një alternative mirë dhe ekonomike. Çështja është tek këto provat për shembull me çakmak që bëheshin për të vërtetuar karrierën. A mendon se do ishte rastet që t'i jepnim disa këshilla të gjithë qytetarëve që na ndjekin se si mund të garantojnë sigurinë e tyre, çfarë duhet të kenë kujdes? Pra, e para që tham me fjalë, tre janë faktorët në cilë mund ndodhi problemi gazit. E para është bombla, e dyta është instalimi dhe treta përdorimi. Mm-hmm. Në qoftë se ne bombën pra kemi të kolauduar, jemi okay. Atëre njëre problemi instalimit. Instalimin tham që mund të bëjnë subjekti licensuar, po instaluan rregull, atëre varet nga përdorimi. Po në rastin, që jo? Në rastin që, domethënë, një familje që ka një zotëri ka një shtëpi dhe si monton vetë bombën, atëre me shikim vizual pra. Në momentin që e ka ndruar bombën, mbasi ka ndruar guarnicionin dhe ka menduar se ka shtunguar në rregull, hap gazin dhe mund të bëjë një kontroll shumë të thjeshtë me fjalën të hermeticitetit. Domethënë që hap gazin dhe me ujë me sapun e kontrollon të gjitha pikat nyjet lëse. Nëse nxjerr bulza apo fshkëllën, atëre tregon që ka rrjedhje, duhet të shtunguar dhe duhet nuk ka nevojë të provojmë me çakmak, nuk ka nevojë të sepse kjo është një primi risk i lartë, rreziku. Pa diskutim. Këtë me tjetër tash i kanë dalë si plus pajisjet elektroshpijake të cilat janë në mënyrë automatike ndërhyjnë, domethënë me ndërprerjen e flakës ajo vepron në mënyrë automatike dhe ndërpret. Ka dhe auto bllokues apo elektrovalvra të cilat marrin nëpërmjet sinjalizuesit apo detektorit të cilët montohen në shtëpi dhe në mënyrë automatike nëpërmjet një elektrovalve bën bllokimin e bombës me fjalën. Mm-hmm. Po, gjithsesi duhet jemi ndërgjeshëm që jo të gjithë kanë pajisje të tilla. Është qartë, jo të gjithë kanë pajisje të tilla dhe një problem tjetër që do ta theksoja ishte problemi i bombave të vogla të cilat janë për kampinge. Ato bombla nuk mund të përdoren në ambiente të mbyllura. Mm-hmm. Janë bombla të cilat përdoren vetëm për kamping dhe jo për përdoren për çdo vetëm në ambiente të hapura, po në ambiente të hapura dhe jo në shtëpi. Dhe po të shikosh këtë, po thuaj se nga këto bombla të vogla, po them 5 kg apo 3 kg të cilat përdoren në shtëpi në ambiente, kanë ato shumë probleme. E kupton sepse ai vendos një, po them një tenxhere për gatim aty dhe si rezultati presionit, si rezultati i rritjes së temperaturës, kjo temperaturë përcillet në bombël dhe me rritjen e temperaturës rritet presioni dhe mund ndodhi ajo që ndodh shpërthimi. Në këtë rast mund ndodh shpërthimi i bombës. Prandaj dhe qytetarët duhet të jenë të kujdesshëm në këtë aspekt. Ne duhet të jemi padiskutim kujdesshëm dhe asnjëherë s'do të mjaftoj kujdesi qoftë edhe institucioneve që ata të jenë jashtë do rrezikut të mundshëm, kështu që kanë edhe ata një rol të rëndësishëm dhe të qëndrueshëm. Prandaj dhe ju keni një listë shumë të gjatë. ISHTI mjafton besoj të klikojnë dhe të futen faqen zyrtare, do të gjeni të gjitha këshillat dhe një modul të tërë se si të duhet kujdeseni edhe të garantoni sigurinë tuaj dhe më rëndësishmja të familjarëve. Tash diçka tjetër duhet theksoja, për shembull, po marr rastin e restoranteve, bare apo rezidenca tjetër të cilën ata po, ata të cilët të montojnë një rezervuar gazin, po them të kapaciteteve, po them nga 500 deri në 5000 litra, duhet të kenë parasysh më parë. E para një duhet ta regjistrojnë në inspektorat, e dyta duhet bëjnë një projekt dhe në bazë të projektit duhet ta zbatojnë ata të montojnë. Jo të vendosin një herë depozitën dhe mandej të bëjnë dokumenta më mbrapa. Pra, dhe pastaj dikush trajnohet, garanto, duhet të marrin pra gjithë informacionin, po. Pra, ta bëjnë një projekt, të marrin specialistë, ta montojnë mbas atyre dhe të bëjnë kontrollin teknik. Distanca, hyrja, dalja, mbyllja. Sigurisht edhe distanca. Ka rregullat përcaktuara sakt në këtë fushë me fjalë. Personi që nxjerr personin. Pra, duhet marrin informacionin e nevojshëm, pra, përpara se sa të montojnë një bombë, përpara se të montojnë një rezervuar gazi etj. Apo pajisje të tjera që janë të rrezikshme, duhet që të mirë. Zoti Dogaj, nëse qytetari deri diku i lind e drejta dhe detyrimin për të kujdesur edhe vetë për veten në rastin e bizneseve dhe të restoranteve apo çdo subjekti që operon dhe ka një produkt që e shet në këmbim te konsumatori, atëherë ka detyrime të tjera të mirë përcaktuara që duhen zbatuar dhe kontrolli juaj është më i lehtë këto subjekte. Sigurisht ne operojmë në të gjithë subjektet, cilët janë persona fizik dhe juridik. Aty nuk ka dëshirë, aty ka detyrim ligjor, dhe nëse nuk zbaton ligjin sigurisht penalizohesh. Dhe penalizimet nuk janë të lehta.
Prandaj edhe shumë që janë lidhur se rrezikojnë jetë, kështu që. Kështu që njerëzit duhet ndrejësohen për të problem. Për fat keq ka patur edhe humbi jetësh nga le të themi mos respektimi i rregullave gjatë përdorimit të gazit, si për gatim, po edhe për ngroje. Edhe jashtë ka patur, duke qenë se mbi të gjitha në vende tjera ka një përdorim më masiv se sa këtu në Shqipëri, edhe pse duhet të thënë që me kalimin e kohës gjithnjëherë më shumë po i drejtohemi gazit si për ta përdorur për nevojat tona. Jashtë incidentet, nëse gjatë gjithë këtyre viteve ke informacione dhe mban mend, cili ka qenë le të themi gabimi më i shpeshtë i bërë nga përdoruesit jashtë? Mbi të gjitha për gazin e përdorur për ngrohje në vende të ftohta për shembull. Jashtë vendit tonë. Jashtë Shqipërisë. Cila le të themi, cila është pakujdesia më e madhe dhe më e shpeshtë? Sigurisht po marrim rastin e shteteve të tjera, mm-hmm. të cilat ata kanë të shtrirë në rrjetin gazin ashtu sikur se kanë shtrirë në rrjetin energjisë dhe energjisë tjetër. Dhe pra dhe kjo aty janë përcaktuara sakt me fjalë dhe çdo ndërtesë ka ka bllokusin në mënyrë automatike ku ka rrjedhje. Raste sigurisht edhe në vende perëndimore, mm-hmm. un di që në një trajnim që kemi bërë para disa kohësh edhe në 1 milion banor në Gjermani ka patur mbi 2-3 aksidente me vdekje, do të them për vitin 2017-2018. Mm-hmm. Po them që sa më shumë përdorim të ketë aq edhe më shumë rrezika. Si rreziku e më si konsideroni në Shqipëri, a ka pasur një farë ndërgjegjësimi pozitiv? Popullata, informacion më shumë, kujdes më shumë. Sigurisht që popullata ka marrë informacion më të zgjeruar në këtë dhe është ndërgjegjësuar. Si dhe po themi që para disa vitesh partia e bombave të gazit ishte tepër amortizuar, kurse sot pothuajse janë rinovuar, janë vendosur bomba të reja. Sigurisht që bombat e reja që futen në territorin e Republikës së Shqipërisë duhet të pajisen me deklaratë konformiteti nga prodhuesi. Bombat të cilat e garantojnë dhe këto e kanë shënuar saktë aty që për 10 vjet kontrollin e arsyeshëm teknik, pra kolaudimin. Kurse bombat të cilat janë futur në treg përpara daljes së vendimit qeverisë 2016 duhet të kontrollohen çdo 5 vjet. Pra njerëzit duhet që këto bomba të cilat kanë në shtëpi duhet i dorëzojnë. Për këtë edhe në stacionet e karburantit janë në bazë të vendimit të qeverisë lejohet të tregtohen bomba të cilat vinë të mbushura nga shoqëritë e tregtimit me shumicë. Mm-hmm. Dhe pra është ai problemi që tham që merr bombën, zëvendëson bombën pa bërë mbushje të tjera mbushje sepse transaksionin e gazit për shembull nëse mbushti mund të ketë kondensat po them në një bombë e cila merr 10 kg dhe ajo mund të ketë 1 kg brenda dhe ju i thoni shit si për shembull që më hidhni 20 litra e cila bën afërsisht 10 kg pra 1 kg e ka brenda. I shtove edhe 10 kg tjetër, vati 11 kg. Ajo do bombla do mbushë 80% të volumit të saj. Mm-hmm. Dhe në një ambient, nëse ti e merr në temperaturën që është po them është minus 5 gradë dhe shkon në ambient brenda që është 20 gradë, me rritje e temperaturës, rrit depresioni dhe ajo mund të ndodhi ajo që ndodh shpërthimi. Dhe pra, mos harrojmë që çdo bombul e tregtuar dhe marr duhet të ketë atë fletën e shoqërimit që ti vërteton që ka një lloj sigurie në këtë. Këtë do të them që subjektet të cilat, prandaj ne themi subjektet të cilat tregtojnë gaz, tregtojnë bombla, çdo konsumatori duhet t'i japin instruksionin e përdorimit. Mm-hmm. Pra, duhet ta shoqërojmë manual përdorimit se si përdoret kjo. Mm-hmm. Të paktën një herë çdo qytetar do të marrë një instruksion dhe ta lexojë kujdesen. Sepse, domethën, gazin po të dish po ti zbatosh të rregullat teknike të cilën nuk ka asnjë gjë, pra vërtet është ajo paniku që krijohet, perceptimi që krijohet te njerëzit që gazi është i rrezikshëm, por gazi është shumë ekonomik, është i shpejtë dhe është ekologjik dhe nuk ndodh asnjë gjë nëse ke parasysh të rregullat ato. Dhe ka një lloj qetësie që duhet ta përçojmë në këtë pjesë të programit, sidomos tek njerëzit, dhe duke qenë se gazi zgjidh goxha punë, edhe duhet të thënë, përpos rrezikshmërisë që mbart, ama do ta nënvizojmë këtë pjesën, do i mshojmë pjesës që nëse jemi të saktë në përdorimin e gazit, nuk ndodh asgjë. Po pra, ja kjo. Sepse ka njerëz që mund të kenë nevojë për përdorimin, po janë aq të friksuar nga gazi sa thonë, jo, okay, më mirë shpenzojmë më shumë edhe përdor mjete tjera, ngroje apo edhe transporti sesa të përdor gazin. Me thonë do i qetësojmë pak ata? Po pra, nëse
zbaton këto rregulla të cilat nevojë të ekzistojnë. Këto rregulla atëherë nuk ka asnjë, nuk ndodh asnjë. Siguria është 100%. Okej. Nuk ka çfarë. Kemi edhe në staf, njerëz janë shumë të friksuar dhe qëndrojnë larg gazit, më shumë përqetësuar dhe ata. Si kemi të friksuar dhe janë rritur edhe duket krejtësisht normale ideja që punojnë me gaz në shtëpi. Rizoto Kaj, inspektor pranë Inspektoratit Shtetëror Teknik dhe Industrial në studio për na dhënë më shumë informacion. Faleminderit ditën e mbar. Faleminderit ju, ishte kënaqësi. E tani kthehemi në pjesën e dytë, mos harroni, jepi gaz. Sot në orën 17 mbledhet për herë të parë Këshilli Politik i cili u krijua 2 ditë më parë nga PS, PD, LSI dhe Rutina Ajdari si pjesë e opozitës parlamentare. Qëllimi është që palët të arrijnë një marrëveshje për reformën zgjedhore. Këshilli Politik do të formohet me përfaqësuesit të opozitës jashtëparlamentare, drejtuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesve të grupeve parlamentare në kuvent. Ndërkaq opozita e bashkuar do të rikthehet protestave, vendimi është marrë në takimin e kolegjit të kryetarëve të degëve të Partisë Demokratike. Tubimi i parë kombëtar për këtë vit diskutohet të zhvillohet mes datave 20 dhe 22 shkurt. Eurokomisioneri për zgjerimin do të qëndrojë sot në Tiranë. Oliver Varley do të shfrytëzojë vizitën për të theksuar përkushtimin e plotë të Komisionit Evropian ndaj së ardhmes evropiane të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, vend ku ishte dje dhe zhvilloi takime me liderët politik. Në vendin ton, Varheli do të vizitojë dhe qytetin e Durrësit që në fund të nëntorit u godit nga tërmeti shkatrimtar. Lidhja Demokratike e Kosovës ka një ofertë të re për lëvizjen vetëvendosje. Isa Mustafa kërkon kryetarin e kuvendit deri në marrjen e postit të presidentit në vitin 2021. Në propozim thuhet se LDK do të ketë kryetarin e kuvendit, nën kryetarin e dytë të parlamentit, zëvendës kryeministrin e parë dhe 5 ministri deri në zgjedhjen e kreut të shtetit që duhet të jetë një kandidat i mbështetur nga LDK-ja. Vetëm pas kësaj vetëvendosje do të ketë kryetarin e kuvendit. 26 president, 4 mbretër dhe 4 kryeministra, disa ministra të punëve të jashtme do të vizitojnë Jeruzalemin me rastin e forumit ndërkombëtar të Holokaustit. Ky cilësohet eventi më i madh ndërkombëtar në Izrael, pasi përkujton 75 vjetorin e çlirimit të kampeve të përqendrimit Auschwitz-Birkenau. Në ceremoni më 22 dhe 23 janar do të marrë pjesë dhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Papa Francesco i mëroi gruan e parë që mban detyrat e larta në Sekretariatin e Shtetit të Vatikanit, një qendër diplomatike dhe administrative. Ekspertja për të drejtën ndërkombëtare dhe të drejtat e njeriut, Francesca Di Giovanni, do të marrë pozicionin e saj të krijuar rishtazi. Ajo do të jetë një nga dy zëvendës ministrat e jashtëm. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi në program 8 e 10 minuta shënon ora e sakt. Nëpërmjet këtij materiali që sapo ndoqëm, ju ftojmë tani të përfshihemi të gjithë bashk në këtë diskutimin sa i takon gjuhës huaj e cila ka filluar sidomos vitet e fundit të jetë e pranishme në jetën e fëmijëve të vegjël që në momentin kur përballen edhe me gjuhën e tyre mëm, që ato fëmijët që fillojnë dalë nga dalë flasin shqipen, janë gjithkohës në përball ekranit apo përball çdo lloj gjëje tjetër që ofron një informacion që vjen në gjuhë tuaj. Edhe do ndalemi për të folur pak se sa ndikon zhvillimin e fëmijës në të folur edhe në atë perceptimin që fëmija merr nga bota e jashtme, duke patur edhe një lloj meraku që ekzistojnë disa prindër cilët kënaqen me idenë që fëmijët sa më që po mësojnë që në moshë të vogël gjuhën tuaj, ama nuk e dinë se çfarë rreziku mund të sjellë kjo më pas edhe në rritjen edhe në të folurin e fëmijës teksa vitet kalojnë. Ne diskutojmë në program me mjekën neuropediatre që është pedagoge edhe në logopedi, shkenca që merret pikërisht me këtë gjë. Migena Kika, mirëmëngjes, mirë se vjen program. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe, kënaqësi të kemi në studio dhe e nisim bisedën si fillim atë se a është mirë, a është e shëndetshme për fëmijët tanë që t'i vendosim filma vizatimor cilët janë i gjuhë të huaja me këtë idenë se edhe e mësojnë më shpejt apo mos t'i vendosim fare filma në ekran, edhe të përqendrohemi tek të lexuarit për shkak të prallave në gjuhën shqipe. Atëherë, sigurisht nëse do të zgjedhim atë që quhet screen time, pra kohën e ekspozimit përpara ekranit apo librat, sugjerimi është patjetër librat. Gjuha është një proces shumë i rëndësishëm, shumë i komplikuar, shumë kompleks, dhe sigurisht që fëmia i vogël do të kërkoj inputin e nevojshëm për të stimuluar dhe për të zhvilluar fillimisht gjuhën e nënës, pra gjuhën native, gjuhën e vendit në cilin ai jeton.
dhe më pas një gjuhë të dytë apo një gjuhë të tretë nëse prindrit e vendosin një gjë të tillë. Në fakt, zhvillimi gjuhësor ndodh kryesisht dhe pjesa më e madhe e informacioneve për zhvillimin gjuhësor merren 6 muajt e parë të jetës. Përveç kësaj, gjuha është një proces që realizohet nëpërmjet ndërveprimit të fëmijës me ambientin rrethues. Dhe ky ndërveprim është një ndërveprim human, njerëzor, pra ndërveprimi nëpërmjet kontakteve njerëzore. Dhe nëse ne krahasojmë pyetjen që bëni ju të lexuarit e një libri, qoftë në shqip, qoftë në gjuhë të huaj, me kohën përpara ekranit, sigurisht që leximi i librit do të ishte shumë më i rekomandueshëm në këto raste për të simuluar zhvillimin e gjuhës, qoftë shqipe, qoftë një gjuhë të dytë, sepse leximi i librit mund të bëhet, pra nëse prindrit vendosin për shembull që fëmijën ta ekspozojnë ndaj anglishtes apo ndaj italishtes apo ndaj një gjuhë tjetër, sigurisht që leximi i librave do të ishte në shqip apo në këtë gjuhë të huaj. Sepse përveç pjesës automatike që merr nga ekrani, pra të folurës automatike dhe frazave, shprehjeve që mësohen përmendësh në mënyrë automatike, pikërisht janë të gatshme ti mëson dhe ndërveprimin, sepse gjuha dhe komunikimi është shumë më tepër se sa thjesht të prodhosh fjalë apo të flasësh fjalë. Sigurisht që kjo është pjesë shumë e rëndësishme e zhvillimit, pra pjesa e ndërveprimit të prindit me fëmijën. Në fakt është parë nga studimet, është bërë një studim para disa vitesh, nuk është se është i viteve të fundit, në cilin fëmijët të cilën para moshës një vjesh ishin ekspozuar për më shumë se 2 orë ndaj një ekrani, qoftë ky kompjuter, iPad apo thjesht televizor në shtëpi, ishin fëmijë të cilët kishin 6 herë më shumë probleme dhe vonesa të zhvillimit gjuhësor, krahasuar me fëmijë të cilët nuk ekspozoheshin. Njëkohësisht, pra sigurisht që screen time-i, pra koha e kaluar përpara ekranit, është një kohë e cila duhet kufizuar sa më shumë që të jetë mundur dhe kur fëmia është i vogël, në fakt duhet shmangur fare. Që do thotë, ka një lloj dëshire, siç e përmenda edhe pak më parë, të prindërve, sëmos me sa e nevojshme është për ne, mbi gjitha për shqiptarët, të mësuarit një gjuhë që në të ardhmen në hap një derë apo edhe më shumë se një derë. Dhe duket sikur për të kursyer kohë, prindrit thonë sa më shumë edhe sa më herët fëmia të jetë në kontakt me gjuhën huaj, dhe kjo gjuhaj e marë në qëfar do lojë forme që tjetë e mundur, ashtë më mirë është për ta. Kështu që bje të rëzojmë pak sa edhe një mitë të vendosur vitet e fundit. Kjo është e vërtet që do thotë, nëse ti vendosë që fëmijës të ndimësosh një gjuhë të dytë, kjo duhet njësur sa më shpejt që tjetë e mundur. Pra, mundësisht që nga muajt e parë të jetës e fëmijës. Por si realizohet kjo? Mm-hmm. Pra si rekomandohet të realizohet mësimi një gjuhë të dytë pra, në një fëmijë? Mund ta bëjmë në një formë të caktuar. Mund ta bëjmë. E para duhet të jetë gjuha që ti vendos të flasësh me fëmijën, që mund të jetë shqipja ose anglishtja ose italishtja nëse jeton në një vend tjetër. Mm-hmm. Nëse ti vendos që fëmia të jetë bilingual, pra ti fusësh një gjuhë të dytë, patjetër që duhet stimuluar. Dhe American Speech Language and Hearing Association, që është shoqata amerikane e logopedistëve, rekomandojnë që në këto raste, nëse prindi vendos që fëmia të jetë bilingual, pra të flasë një gjuhë të dytë, rekomandimi i parë është që duhet filluar sa më shpejt që të jetë mundur, pra në muajt e parë të jetës, dhe duhet realizuar nëpërmjet 4 elementeve kryesore, sigurisht në varësi të moshës së fëmijës, nëpërmjet librave. Së pari, pra librat janë thelbësore në këtë pjesë. Gjithmonë pjesë menues. Është gjithmonë pjesë menues dhe një pjesë shumë e rëndësishme menues, përveç inputit dhe ndërveprimit të përditshëm që ka prindi me fëmijën. Mm-hmm. Pra mund të flasin në shqip, mund të flasin në anglisht, një pjesë të komandave ja jep në shqip, një pjesë ja jep në anglisht apo në një gjuhë tjetër. Mm-hmm. Së dyti, përveç librave, thot shoqata amerikane e logopedistëve, janë muzika dhe vjersha, dhe kryesisht nëpërmjet muzikës, sepse ti nëpërmjet këngëve të kënduara bashkë me fëmijën në gjuhën tuaj, në mënyrë automatike mësohen shumë shpejt dhe teorikisht, biles ka qenë një, unë mbaj mend kur kam qenë e vogël, mësoja italisht me një nga mësueset që atko jepnin dhe e përshëndes, në fakt nuk jeton më dhe e mbaj mend që mësuesja na detyronte që pjesën e mësimit italishtes të mësonim edhe fraza edhe pjesë përmendësh edhe nëse ato nuk ishin vjersha. Pra pjesa e vjershëve dhe pjesa e muzikës, sidomos nëse mësohet përmendësh, por nëpërmjet ndërveprimit, pra jo përmendësh automatikisht nëpërmjet kompjuterit, të stimulon pjesën e zhvillimit gjuhësor. Sidomos ka shumë njerëz që kanë mësuar një pjesë mirë gjuhës, janë futur në atë gjuhë edhe nga këngët, siç kemi ne anglishtën, për shkak se mos një brezë caktuar si puna e imë. Patjetër, një pjesë e madhe, një pjesë e madhe e jona. Së treti mandon këtë screen timing, që do thot edhe nëpërmjet këtyre aplikacioneve, që mund të jenë aplikacione një çik më specifike, pra jo thjesht shikimi apo një prallë, po numra të shkronjë. Dedikuara edhe për fëmijët. Fjalë të caktuara, sigurisht edhe kjo është pjesë e të mësuarit,
Por nëse nuk fillohet atëherë, nëse nuk fillohet herët, pra nuk fillohet kur fëmia nuk është i ekspozuar, nuk ka marrë inputin e nevojshëm ndaj gjuhës bazë, sigurisht që nuk përbëndëm, pra është pjesë plotësuese, duhet të jetë deri diku pjesë plotësuese. Mm-hmm. Është një pjesë që në fakt nuk e shmangim dot, sepse sigurisht që jetojmë në një epokë në cilën jemi të ekspozuar ndaj teknologjisë, duam apo nuk duam ne. Ndërkohë që ka edhe një tjetër studim të njohur në këtë fushë, është pikërisht ai i studiuesve Johnson's dhe Newport, që përcaktojnë se është mosha 7 dhe 8 vjeç ajo kur fëmijët edhe dhe truri është më ka një aftësi të shtuar për të thithur më shumë edhe për të mësuar më shumë duke konsideruar gjuhën e huaj parësore. Por nga ana tjetër kjo është mosha i bie klasa e dytë kur fëmia ende është duke nxënë më së miri gjuhën më. Atëherë rast gjuhën shqipe. Domethënë a mund t'i ngatërrojnë fëmijët? Ky studim që në fakt ju përmendi është një studim që ka kohë që shkryer, është i vjetër në thonjza, por nuk i ka humbur rëndësia. Është i 89-s në Mosgaboj. Dhe është një studim në cilin janë parë grupe emigrantësh që kanë emigruar në Amerikë të moshave të ndryshme, korean dhe kinez, që do thotë që me një gjuhë krejtësisht të ndryshme nga anglishtja. Dhe është parë që ato persona që kishin emigruar herët dhe që ekspozoheshin para moshës 7 vjeç ndaj anglishtes, arrinin të flisnin anglisht nga ana gramatikore krejtësisht korrekt, pra nuk ishin probleme me mësimin e anglishtes në mënyrë gati perfekte. Ndërkohë që personat pak më vonë e kishin shumë të vështirë, edhe nëse arrinin të flisnin anglisht, kishin probleme gramatikore apo probleme të tjera gjatë mësimit të anglishtes. Kjo do thotë që sa më herët fëmia të ekspozohet në një gjuhë të dytë apo të tretë, aq më mirë është. Kjo ka të bëjë me sigurisht me atë që quhet neuroplasticiteti, që do thotë truri është si plastelin, modelohet dhe kryesisht kjo ndodh 3 vitet e para të jetës. 80% e gjuhës është formuar tashmë në 3 vitet e para të jetës së fëmijës. Sigurisht është ajo që thoni ju që mirë është që një gjuhë e dytë nëpërmjet kurseve specifike, mirë është të fillohet para moshës 7 vjeç, ashtu siç rekomandon në fakt ky studim apo dhe studime të tjera. Sigurisht nuk e ngatron shqipen, sepse ky është problemi që kanë prindrit përkundrazi. Një pjesë e studimeve thotë që një gjuhë e dytë ndihmon shumë si në zhvillimin kognitiv, ashtu dhe në disa fusha të tjera të zhvillimit të përgjegjësisë të çfarëdo lloj individi. Pra, është një armë që ti ke, jo thjesht si pjesë komunikimi dhe ndërveprimi me individ të tjerë, të cilët nuk e flasin gjuhën tënde dhe ti flet gjuhën e tyre. Por njëkohësisht ka dhe një sër benefitesh, ka një sër përfitimesh për sa i përket zhvillimit në përgjegjësi. Gjuha reflekton direkt zhvillimin kognitiv të një fëmije apo të një individi, që do thotë, nëse ti ke një gjuhë të zhvilluar mirë si nga ana sasiore, ashtu dhe nga ana cilësore, i bie që dhe nga ana kognitive zhvillimit kognitiv të jesh mirë, okay. Për shembull, fëmijët që ne vlerësojmë dhe shpesh u them prindërve që mund mos kenë asnjë lloj problemi tjetër, po thjesht një vonesë gjuhësore, pra flasin vonë apo ndonjë lloj çrregullimi gjuhësor të lehtë, janë fëmijë të cilët janë në rrezik që në moshën parashkollore, nëse nuk ndërhyhet shpejt, nëse nuk ndërhyhet në kohë, nëse nuk ndërhyhet ashtu siç duhet, të kenë probleme në jetën akademike, jo vetëm nga sfera akademike, nga pikpamja kognitive apo zhvillimit në përgjithësi, por edhe gjëra të tilla si çrregullime të sjelljes apo probleme në pjesën e ndërveprimit apo gjëra të tjera. Që thotë ka një lloj meraku, edhe ndërhyrja duhet të jetë e tillë në kohë, edhe ndërhyrje dur. Në rastin e vonesave të zhvillimit gjuhësor, po sigurisht që përpara një fëmije që ka një vonesë të zhvillimit gjuhësor, duhet përcaktuar se kush e ka shkaktuar këtë vonesë. Cila është arsyeja dhe duhen përjashtuar edhe një grup çrregullimesh neurozhvillimi apo çrregullime të tjera që mund t'i japin këtë, pra mund të jetë një vonesë që nuk fokusohen vetëm tek gjuha, po gjuha është pjesa ndoshta më e dukshme sepse është pjesa e parë që i shqetëson prindrit. Për t'ju kthyer asaj që thatë juve në fillim pjesës që fëmijët mund të flasin për shembull vetëm në anglisht. Në fakt unë shikoj shumë raste të tilla në cilën fëmijët në moshë 2 vjeç, 2 vjeç e gjysmë komunikojnë vetëm në anglisht. Ka prindër që duhet të rrokasin ndërkohë, sepse të lajos. Patjetër, në fakt nëse flitet dhe komunikohet vetëm në anglisht, pra pa thënë asnjë fjalë në shqip, pra pa ndërvepruar në shqip, do thotë që fëmia po reagon ndaj një inputi që vjen në mënyrë anormale, ndaj që vjen nëpërmjet videove në YouTube apo gjërave të tjera dhe nuk është një input i cili ka stimuluar gjuhën bazë shqipen nëpërmjet pjesës së ndërveprimit të përgjithshëm. Pra duhet ndalemi këtu dhe fëmia duhet vlerësuar më tej nëse komunikon dhe flet vetëm në anglisht. Sigurisht nëse ka dhe shenja tjera shoqëruese, patjetër që mund të jetë problematike në këtë rast.
Ndërkohë që të gjithë prindrit e vërtetojnë në një farë mënyrë në vijim edhe të asaj se si ju për e sqaroni në mënyrë shumë të qartë dhe të kuptueshme të gjithë të problematik, por prindrit vërtetojnë që fëmijët në një farë mënyrë gëzojnë edhe shprejnë entuziazëm, të eksamësojnë fjalë të reja, kuptime të reja dhe duket sikur ata gjithashtu argëtohen teksa eksplorojnë gjuhën. Dhe nëse konsiderojmë këtu që eksplorimi i gjuhës nuk është gjithmonë ai i gjuhës shqipe, po është edhe i gjuhës anglishte për shembull. Çfarë ndodh? Nëse zhvillohen të dyja, është okay, që do thotë sigurisht unë thash në fillim ti merr informacione edhe nga YouTube-i. Në një farë mënyrë mëson numrat në anglisht, alfabetin anglisht, apo ku diun fjalë kafshët e fermës apo gjëra të tjera. Dhe sigurisht kjo pjesë i jep një informacion fëmijës, është pjesë e rëndësishme, por problemi është që nuk duhet kufizohemi vetëm në marrjen e këtij lloji informacioni, që është e pashmangshme, që do thotë, sigurisht që fëmia do të kalojë një kohë përpara ekranit. Por ama duhen stimuluar gjuha apo dhe zhvillimin përgjithësi apo dhe ndërveprimin gjithësi edhe nëpërmjet mënyrave të tjera. Edhe nëpërmjet asaj që quhet kohë cilësore të kaluar me fëmijën për të stimuluar pjesën e zhvillimit të tij. Kjo është diferenca që do thotë është okay nëse fëmia mëson anglisht apo një gjuhë tjetër nëpërmjet videove në YouTube apo dhe spanjisht ndërkohë që s'ka lidhje fare apo një gjuhë tjetër që thjesht e dëgjon. Cila do ishte mënyra më e mirë që fëmia të mësonte një gjuhë të dytë, një gjuhë huaj? Mënyra më e mirë do të ishte në fakt nëse prindi do të fliste një gjuhë të dytë apo dikush tjetër, domethënë është një gjë për shembull shumë persona të cilat kanë mundësi, nëse keni parasysh marrë një dado që mund të flasë fëmijës vetëm në anglisht ose ku diun vetëm në një gjuhë tjetër dhe kjo do të ishte pjesa më e mirë sepse ekspozohet një mjedis me dy gjuhësh. Pra ekspozimi në jetën reale në një mjedis me dy gjuhësh do të ishte gjë më e mirë. Sigurisht që vjen më natyrshëm dhe janë informacione që ngelin aty, që regjistrohen, pra formohen ato kanalet neuronale në nivelin e trurit, të cilat duhet formohen në fakt në vitet e para të jetës dhe ti ke aty gjatë gjithë kohës. Mm-hmm. Pastaj, siç e tha dhe juve në studim, pas mos 7-8 vjeç është shumë e vështirë që këto dritare deri diku janë mbyllur, domethënë është e vështirë për t'i hapur dhe për të realizuar një formim normal apo një zhvillim normal të një gjuhë të huaj. Prandaj dhe vlen edhe është më mirë që fëmia dhe prindit të jetë kujdesshëm që fëmijët të mësojnë një gjuhë të dytë të huaj teksa janë të vegjël, por duke u kujdesur patjetër. Duke patur konsiderat gjitha këshillat që ju po jepni. Një gjuhë të dytë nëpërmjet ndërveprimit, jo thjesht nëpërmjet ekraneve të televizorit apo të. Doktoresha, meqense kemi në studio edhe shfrytëzojmë rastin për të bërë këtë pyetje, ekziston një lloj legjende urbane që thotë që fëmijët që janë të ekspozuar ndaj më shumë se një gjuhë që të vegjël kanë tendenca për të qenë më inteligjent, edhe për të shkëlqyer më shumë në nivel akademik. Është e vërtetë, ka studime për këtë? Diskutoni ju në qarqin tuaj. Nuk është legjendë urbane, por është e vërtetë që do thotë fëmijët që nështrohen midiseve dy gjushe dhe që flasin dy gjuhë kanë njësër përfitimesh. Në radhë të parë, nga ana e zhvillimit mendor dhe kognicionit, skorojnë shumë më mirë, pra rezultojnë në testet specifike shumë më mirë sesa fëmijët e tjerë. Kanë aftësi dëgjimore shumë të zhvilluara sesa një fëmijë që flet vetëm një gjuhë. Mm-hmm. Kanë tendenca që në një pjesë që quhet problem solving, pra zgjidhja e problemeve, që këtë ka të bëjë me funksionet ekzekutive të inteligjencës, të jenë shumë të mirë sesa të tjerët. Dhe njëkohësisht në pjesën e testeve specifike pastaj të gjuhës nëse vlerësohen, kanë fusha të caktuara në cilët rezultojnë shumë më lart në vlerësim në kocientet ku vlerësohen sesa individët e tjerë. Deri vonë flisnim në anglisht në shtëpi që mbesa e parë në familje të mos na kuptonte teksa. Me motrën kishim ndonjë komunikim që ajo nuk duhet ta dëgjonte. Padashin fakt e kemi ekspozuar shumë mirë. Ju ishte ekspozuar mirë, po tani nuk dim kinezisht se ajo kuptonte tërë. Kinezërisht të lutem. Kinezërisht. Megjithatë, vinë shpesh doktoresha ju bëjnë pyetje mbi gjitha ata se është një lloj profesioni dhe një lloj specializimi në mjekësi që është shumë e kollajt të mos vish në klinik apo në zyrë apo në studio, por mund të bëjnë edhe këto pyetjet edhe në lehtësi, edhe nga një anë për fat mirë që mund t'i japësh zgjidhje apo këshilla edhe në distancë. Cili është shqetësimi më i madh që kanë prindrit shqiptar kur komunikojnë me ty? Shqetësimi më i madh është në fakt vonesa e zhvillimit gjuhësor, që do thotë shqetësohen shumë nëse fëmia nuk po arrin të flasë në kohë. Sigurisht që ka shumë raste të tilla, domethënë, dhe shikojmë që janë raste që janë dy gjëra, edhe ndoshta rastet janë shtuar, edhe prindrit në një farë mënyre janë ndërgjegjësuar, pra ka një ndërgjegjësi më të madh. Mm-hmm.
absolutisht që këtë pjesë e lidhin në mënyrë direkte ose indirekte edhe me çrregullime më të rënda që mund t'japin një vonesë gjuhësore, por në fakt vonesat gjuhësore dhe çrregullimet e neurozhvillimit dhe kryesisht për sa i përket atyre të gjuhës janë të shumta, pra mund të kenë faktorë të ndryshëm. Ndonjëherë dhe një pjesë të madhe të rasteve inputi pra stimulimi i gjuhës që merr nga mjedisi mund të mos ketë qenë ai i duhuri. Prindi në fakt duhet që gjatë gjithë kohës të bëjë atë që quhet procesi modelimit, modeling, pra të flasë vazhdimisht fëmijës, ndërsa ushqehet, ndërsa ndron, ndërsa i jep gjë, edhe kur është bebe i vogël. Pra gjatë gjithë kohës duhet që inputi nëpërmjet të folurës të jetë shumë i madh, shumë i fuqishëm, sepse fëmia arrin të vendosi të formojë në nivelin e kores së trurit, të formojë, të grumbullojë informacione. Pra të marrë dhe të vendosi në nivelin e kores atë të zhvillohet ai lloj fenomeni që quhet imprinting, që do thotë ti dëgjon një fjalë dhe vendos në nivelin e stivon, në nivelin e kores së trurit dhe në një moment të dytë mund të arrish pastaj që ta verbalizosh atë. Ndoshta ka të bëj fakti që je logopede, po ishe shumë e qartë. Ne shpjegimi që bërë edhe kush më shumë se unë punoj me logopedist dhe formoj brezin e ri të logopedistëve. Logopedia është një profesion tjetër, është një profesion i ri. Unë jam mjekë neurologe pediatre, po punoj me logoped dhe në fakt në Shqipëri ka dhe shumë logopedist. Është një profesion i ri dhe i cili është profesionin në fakt i së ardhmes, sepse një pjesë shumë e madhe e fëmijëve apo dhe të rriturve kanë probleme logopedike dhe në fakt nuk jemi të ndërgjegjësuar shumë si popullat që ka dhe një lloj shërbimi të tillë. Po ja, shërbejnë edhe programe të tilla. Patjetër. Po sipas mendimit, meqense na ngacmohat dhe vet doktoresha, cilat pse ndodhin, pse janë shtuar këto probleme në të folur, në komunikim tek brezat e rinj? Cili mendon se shkaku? Mendojnë ratë të parë që është mungesa inputit, që do thotë mungesa e stimulimit nga ana e mjedisit ku jeton fëmia. Sigurisht që prindi ndonjëherë e ka shumë kollaj sepse është i ngarkuar, kalon orë të gjata në punë, që ta lërë një fëmijë para një ekrani, para një iPadi, para një telefoni. Dhe në një farë mënyrë mos merret thjesht me të, nuk është vetëm ky rasti sepse ka një numër shumë të madh problematikash. Pra është mënyra deridikuese se si jetojmë, ose si jetojmë ne. Sigurisht pastaj që mund të jetë në kuadrin e çrregullimeve të tjera dhe këto janë raste pak më të rënda. Po bëj një krahasim me shumë vite më parë, edhe komunikimi mbi gjithë vendet tonë nuk është se ka qenë maksimal apo në nivelet e duhura. Çfarë ka ndryshuar? Nuk është se ka qenë maksimal, por sido që të jetë pjesa e ndërveprimit ka qenë shumë e madhe, që do thotë një fëmijë ekspozohej pjesës komunikimit direkt uman shumë tepër se sa në kohët e sotme. Ne jemi shumë tepër të izoluar edhe fëmijët dhe shumë tepër të grumbulluar se sa mund të ishim në një moment tjetër. I referojmë familjes më shumë, se familjet nuk është se dikur se okay, ka qenë të veprimi me bashkëmoshatar që ndihmon dhe shumë zhvillimin, jo vetëm me bashkëmoshatarët, por edhe më të reja. Edhe brenda për brenda familjes, në një farë mënyrë, domethënë fëmia lihet ku diun me gjyshrit që mund ta stimulojnë ose jo gjuhën apo me një dado ose jo apo e them mirë. Ose jo. Sepse varet më. Po dhe nuk është se zgjedh dy prindër të tjerë, kështu që ata që ata do përdorësh për të mbajtur fëmijën. Pjesa e marrjes me fëmijën dhe pjesa e stimulimit të fëmijës duhet të jetë një pjesë shumë e rëndësishme agjendës së çdo prindi. E prindit. Domethënë sido që të jetë gjithë dita në angazhimet e veta të paevitueshme mund të mendoj për një kohë të dedikuar që të ketë vëmendje të kujdesit. Jo vetëm mirë që një fizike e fëmijës ka vlerë, po ka që barës vlefshme, po ndoshta edhe më shumë, jo sepse bëj këto profesion, është dhe pjesa e stimulimit, neurozhvillimit në përgjithësi dhe ndërveprimit që ti duhet kesh me fëmijën. Dhe një këshillë mirë mund të ishte që të gjitha nënat e reja dhe në rritje me fëmijën ti flasin pafund. Ti flasin dhe të lexojnë ndoshta libra me zë të lartë në rastin që se jo gjithmonë ke gjendjen e mirë të qetë për të folur dhe për të komunikuar drejt se mundet edhe ndoshta ti shpresh hallet fëmijës që ndoshta s'do të ishte një zgjidhje ideale. Komunikimi është dhe ky sipas disa dhe megjithatë. Po mund të lexojmë libra me tematika nga më ndryshme me zot lart. Patjetër, libri është i parë. Po, patjetër me zot lart. Absolutisht po, sepse fëmia duhet ta dëgjojë. Duhet ta dëgjojë dhe pjesë e dëgjimit, domethënë pa dëgjim nuk ka komunikim. Janë një sër mekanizme. Ka qenë një diskutim i frytshëm le të themi, Migena. Faleminderit që ishe këtu me ne. Migena, ishte kënaqësi. Migena Kika, mjekë neuropediatre, pedagoge në logopedi. Faleminderit. Kthehemi pas pak 8:32 minuta shënon orën sakt, wake up vazhdon. Rikthehemi në program 8:43 për t'ju thënë orën sakt nëse jeni lëvizje dhe nuk keni kohë ta shihni. Spitali i kirurgjisë në ambientet
Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë, ju e dini, edhe nëse nuk e dini, ua themin e trajtojnë me mira pacientë çdo ditë. Vetëm për ndryrjet kirurgjikale janë 900 pacientë në vit që bëjnë këto ndryrjet e vështira kirurgjikale, pa përfshirë 23.000 që i nështrojnë këtyre mikro kirurgjive, edhe pa llogaritur numrin e pacientëve që marrin dhe kryen konsulta çdo ditë aty. Për vitin e radhë, në fakt, mjekët që ofrojnë shërbimin e tyre dhe mjekojnë atje janë ankuar për kushtet e vështira dhe të papërshtatshme, për mungesën e pajisjeve mbi gjitha, që janë shumë të rëndësishme, duke qenë se janë pjesë e operacioneve që duhet kryen atje. Por duket se pacientët shqiptarë dhe vetë mjekët që janë aty do të përballen me një panoramë krejtësisht ndryshe përgjatë këtij viti e në vazhdim. Vetëm pak ditë më parë ju themi se është inauguruar spitali i ri që mban emrin e kirurgut njohur shqiptar Frederik Shiroka, një godinë moderne me salla, me pavione të reja gati për të pritur mira pacientë që do të kenë nevojë për ndihmë mjekësore. Për detaj se çfarë ofrohet në këto ambiente përpos panoramës, le të themi disi relaksuese për syt, por mbi gjitha për një shërbim edhe më të mirë. Ne kemi dërguar gazetarin ton Edira Sulejmani Tufina atje, dhe Edira nuk është vetëm, është me Ana Lusen që është administratori i Spitalit Rit Kirurgjisë dhe profesorin që është kirurg Anton Bollano. Të tre na presin në këtë lidhje direkte këtë mëngjes. Mirëmëngjes të treve. Mirëmëngjes. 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 Atëherë, siç mund ta shikoni edhe nga pamje, u ndodhem në ambientet e Spitalit të Ri të Kirurgjisë, i cili vetëm pak ditë më parë, ashtu siç e tha dhe ju, ka hapur dyert për pacientët, të cilët tani prej vitesh merrni një shërbim që ndoshta edhe kishte çeduar diku. Megjithatë, për cilësinë e shërbimeve të reja që do të ofrohen, por edhe për kushtet në të cilat do t'i marrin pacientët shqiptar, ju e tha që neve kemi në këtë lidhje direkte profesor doktor Anton Bollano, i cili prej 25 vitesh i jep shërbimin e tij në Spitalin e Kirurgjisë. Atëherë, doktor, na shpjego pak, a është një ditë e rëndësishme kjo, a është një ditë historike, sepse kanë quajtur vetë mjekët një ditë historike? Vërtet, është një ditë historike goxha e rëndësishme për gjithë mjekësinë shqiptare, në veçanti për kirurgjinë, do të thënë, për arsye sepse hapi është cilësor në çdo fushë, do të thënë, duke filluar që nga aspekti i komoditetit pacientëve, që nga aspekti i trajtimit të tyre, i cilësisë së trajtimit të pacientëve, i menaxhimit të tyre. Do të thënë, ka një, mund ta quash me të vërtetë, një revolucion në fushën e kirurgjisë. Është një kënaqësi goxha e madhe, do të thënë, për ne që kemi gati 25 vjet kam unë këtu. Dy dekada e gjysmë, nuk jam pak. Po, kam. Edhe është një kënaqësi veçantë. Ndërkohë, në vitet e mëparshme, a ka pasur probleme, doktor, për sa i përket, le të themi, pavarësisht se nga ana juaj nuk i ka munguar shërbimi që juve keni ofruar, natyrisht që aparaturat apo problemet të tjera me mungesën e mjeteve ka pasur. Këtë të mos e mohojmë, sepse do ta perifrazoja kështu. Me kolegët e bisedojmë përdit këto ditë sa jemi futur në klinikë në re, dhe të gjithon është një gjithë që duhet haruar. është një gjithë vërtet që duhet haruar. Nuk janë vetëm aparaturat e reje, të me thëmë, të cilat janë jo vetëm të fjalës fundit. Unë kam pasur fatin që t'jem në grupin e përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë për përzgjedhjen e këtyre aparaturave, dhe di me detaje, të me thëmë, cilësinë e tyre dhe shumë llojshmërinë e ndërhyrjeve që mund të bëhen apo të shërbimeve që mund të bëhen me ato aparatura. Por në aspektin, besoj, e shërbimit nuk mund të krahasohet, do të thënë nuk ka krahasim. Është diçka tjetër. Do të thënë, është diçka bardhëzi me diçka më gjëra. Nëse bëhet një krahasim me vendet e rajonit, mund të themi që jemi tani. Pjesa më e madhe jona është shkolluar jashtë, vërtet ai jashtë shtetit. Dy nga kolegët dje thanë, ne mund të quhemi dhe më mirë se në vendet e rajonit. Do të thënë, në disa aspekte. Ndërkohë, profesor, ky shërbim i ri do të përkthehet, le të themi, në ndërhyrje edhe më shumë për pacientët, ndërhyrje të cilat i kanë munguar pacientëve, të cilët për shkak edhe të mungesave merrnin rrugën për Turqi, Itali, Greqi. Po, kjo është e vërtetë.
me jo vetëm me hapjen e sallave të reja, por edhe me organizimin dhe me kompletimin e çdo sale me të gjitha aparaturat e duhura, të cilat për të cilat ne jemi pyetur që na duhet. Do të thënë kjo do të shtojë jo vetëm gamën e operacioneve, jo vetëm cilësinë e shërbimit, por do të shtojë njëkohësisht edhe si më thënë konkurrencën në vendet e tjera të rajonit për grup operacionet, do të thënë operacionet e shkallës të vështirë dhe për pacientët me patologji të rënda. Aktualisht ka pacientë të cilët janë në gjendje shumë të vështirë shëndetësore që janë ushtruar ndërhyrjeve të vështira. Kjo është lehtësia më e madhe për ne. Në këtë pavion jo vetëm është bërë një ndërhyrje në aspektin cilësor të akomodimit të pacientëve, por për herë të parë është hapur reanimacioni kirurgjikal. Është nyja më e rëndësishme e kirurgjisë. Çfarë do të thotë kjo, profesor? Do të thënë, reanimacioni kirurgjikal shtrohen pacientët të rëndë që vlerësohen nga grupi i kirurgëve dhe reanimatorëve për gravitetin e patologjisë që kanë. Dhe me të mbaruar operacionin vlerësohen ata që duhet kalojnë në reanimacionin kirurgjikal, kalojnë në reanimacionin kirurgjikal i cili është ngjitur në bllokun operator. Kjo është shumë e rëndësishme. Profesor, ju jepni mësime edhe pranë Universitetit të Mjekësisë. Natyrisht që përgatisni brezin e ri të mjekëve, të cilët nesër do të vinë të punojnë pikërisht në ambientet e këtij spitali me aparatura moderne, por edhe të vështira ndoshta për t'u përdorur. A është brezi i ri përgatitur për t'u përshtatur në këto kushte? Sigurisht. Studentët janë, ne japim kirurgji speciale. Dhe studentët janë shumë kërkues, sa vjen dhe rriten kërkesat e tyre, domethënë. Por për herë të parë në Shqipëri, në bllokun e sallave operatore, është hapur salla digjitale, e cila është një ndihmë shumë e madhe për pedagogët, domethënë, të cilët duhet të transmetojnë studentit atë operacionin e vështirë, atë që u duhet. Studentët me sallën digjitale do të kenë mundësi në mos gaboj që të shohin online. Gjithçka që ndodh. Jo vetëm studentët, por me anë të sallës digjitale ne mund të paraqitemi në kongrese të ndryshme botërore për operacionin që bëjmë. Ne bëjmë operacionin në shkallë dhe ato të një shkallë dhe të një shkallë të lartë vështirësie, ato dokumentuar dhe do të them ballafaqim mendimet me kolegët e tjerë në botë. Për të marrë, le të themi një risit që ofron spitali Frederik Shiroka, unë kam edhe anën administratoren spitalore, e cila është pjesë e spitalit polivalent. Ana, dua të di, cilat janë risit që ofron spitali ri i kirurgjisë? Kur them risi, sallat, sa është numri i sallave krahasuar me spitalin e vjetër? Risia njës që në infrastrukturën kryesore që ka kjo spitali, e cili njës me katin 0 që është urgjenca polivalente, që ka urgjenci kirurgjikale ku pret raset më të vështira të gjithë Shqipërisë, dhe më pas në ngjitjen sipër fillojmë me këtë kat që janë dy kirurgjia e përgjithshme edhe një lëvizje. Edhe po patjetër. Edhe në aktualisht jemi në kirurgjinë speciale. Lërgojnë pak profesor për të na treguar edhe ana disa nga ambientet e spitalit të ri të kirurgjisë. Aktualisht neve jemi në kirurgjinë speciale, në katin e kirurgjisë speciale, dhe po ta shikosh është ndarë në dy zona, zona A dhe zona B, ku anësh ne kemi dhomat e pacientëve dhe në anën tjetër kemi dhomat e pacientëve dhe në mes po të shikosh është një strukturë veçantë, të cilët janë vetëm dhomat administrative. Një nga dhomat e pacientëve për të treguar sa shumë. Po, dhe tek sa shpjegojmë për ata që na ndiqin nga radio. Aktualisht këtu është 30 shtretër dhe në çdo shërbim, sepse ne kemi 3 kirurgji, kemi një të përgjithshme, një special dhe një urologji, dhe por totali i të gjithë shërbimeve që bëjnë bashkë janë 120 shtretër. Është rritur numri i shtretërve? Është rritur numri i shtretërve, po duhet kemi parasysh edhe këtë, që në numrin e shtretërve bëjmë pjesë dhe shtretër që janë preoperator dhe postoperator, do të bëjmë pjesë në katin sipër, që janë bloku kirurgjikal dhe reanimacioni. Ajo është një risi e jashtëzakonshme, e cila nuk ka qenë më përpara. Dhe ne kemi edhe një shprehje që themi në reanimacioni jon ka, domethënë do bëj histori mas disa dekadave se nis me kilometrazhin 0. Dhe po të shikojmë në të dyja hapësirat kemi dhomat e pacientëve dhe kemi 14 dhoma paciente dyshe dhe 2 dhoma teke që janë shumë rëndësishme. Do të vazhdojmë të shikojmë bashkë
Kërkon atje operatori, po, ne jemi në pavionet tek ato pacientëve, janë shumë të rëndësishme sepse i konsiderojmë dhe dhoma izolimi, të cilët vinë pacientët të rëndë, të cilët kanë nevojë të kenë kushte të rrepta aseptike. Do ju kërkoj ndjes vetëm një minutë sa të shikojmë që truajmë edhe privatësinë. Është po patjetër. Do të qetërojmë privatësinë e pacientit. Po. Ndërkohë Isli mund të them që kjo është një standard, është një standard sipas organizatës botërore të shëndetësisë. Po ta shikosh, kjo është paradhoma, do të thonë nuk është dhomë VIP, por është boks izolimi për pacientët që kanë sëmundje të rënda kirurgjikale infektive. Tu janë ruajtja rregullave të asepsisë, do po ta shikosh ka një ndërtim të tillë ku vjen familjari duhet të vishet në kushtet e veta aseptike dhe futemi brenda, kjo është dhomë teke. Ana Eda. Një dhomë teke. Po, Isli. Meqense dal nga dal jemi në fund të kësaj pjese, ne na vjen mirë që bëm këtë lloj turi nëpërmjet kësaj lidhje të ambienteve të reja të spitalit Frederik Shiroka. E vizitofshim sa më rrall, ama sa mirë që për ata që kanë nevojë, ofrojnë ambiente kaq të mira dhe shërbime të mira. Do të marrë një shërbim cilësor. Akoma më i mirë. Faleminderit Ana, faleminderit profesorit Anton Bollano, edhe faleminderit juaj Lira për këtë lidhje këtë mëngjes. Gjithmirat. Faleminderit ju. Edhe suksese në punë. Faleminderit për mundësinë. Ishim nga Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza këtu në Tiranë nëpërmjet kësaj lidhje për të parë spitalin e ri Frederik Shiroka me ambiente më të mira, mbi gjithë me pajisje të reja për të ofruar një shërbim sa më të mirë. Kemi përfunduar orën e dytë, shihemi vetëm pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne. Rikthehemi live në Wake Up me mëngjes ju që sapo jeni zgjuar dhe nisni ditën tuaj dhe sa më fat jeni o Zot që mund të flini sa të doni ta nisni ditën tuaj kështu me qetësi në dur dhe ne që ju shoqërojmë në fond me muzikën e dur, ndërkohë që koha është e mirë dhe pse e ftohtë, kështu që merrni masa për të veshur si t'ju doj kokra e qefit, por trash të paktën. E nuk e di se si i keni planet për fundjavën, por tashmë besoj që të gjithë jeni ose keni dëgjuar edhe keni një ide se sa në trend është kthyer ngjitja nëpër male, jo vetëm hiking, por edhe climbing, që do t'ju shpjegojmë edhe në vim. Janë të shumta grupet që tashmë në mosha të ndryshme organizohen për të ngjitur maja jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, edhe përreth Shqipërisë dhe ky trend pa diskutim që ka tërhequr vëmendjen, pasionin, dëshirën e shumë shqiptarëve, por kryesisht edhe atyre të njohur, sidomos edhe VIP nëse do të quajmë kështu. Ndërkohë që janë edhe më të veçanta pikërisht climbing, që janë disi ngjitje më kacavjerëse në maja, të paktën në ato male që edhe ofrojnë këtë mundësi edhe kanë terrenin e përshtatshëm. Interes për të ngjitur male kanë patur edhe personazhe si Ilir Meta, Beti Njuma, Gjergj Bojaxhi, Semir Tahir, Mal Hasimja, e shumë të tjerë në fakt që ne i kemi ndjekur edhe i kemi parë edhe në rrjetet sociale, teksa ata postojnë foto të shumta nga majat apo eksperiencat e tyre. Ndërkohë që sot në studio do të kemi kënaqësinë të flasim pikërisht për këtë pasion që tashmë është shndruar në një trend të vërtet edhe në Shqipëri. Ajo ka vite që e ndjek pasionin e saj, është Mikela dhe është pjesë e Rock Tirana Climbing ku zhvillohen her pas here aktivitete lidhur me ngjitjet në male. Mikela Kakeli, alpiniste Rock Tirana Climbing. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Mikaela për të qenë sakt. Për që në cakt në pasaport është Mikela. Mikela në pasaport, jemi më regull me... Shtu që si pas pasaportës, ne kemi shkuajtur dhe në skalet. Jo, është në regull, po... Jo, se më bërtitë në kufje. Të gjithë, do më thënë, njerës që vinë nga jashtë, do mos, kur ja u thu emrin dhe mbaron me kaqë. Dërsa këtu janë gjitha ato versionet e emrit, Mikaela, Kela... Mos të flasim për versionet e emrit tim, se i kam... Nuk di nga më fantaziozë, nuk ta shpjegoj dot se tash edhe orinë më thon. Tërkohën ka nga një version. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe dhe besoj që zgjimi herët për ty nuk duhet të jetë fare problem, duke qenë se je sportiste në një farë mënyre edhe të pëlqen që të merresh me aktivitet apo. Ndërkohë është ora 9:10, le të themi që edhe në zgjimi hershëm kush e di nuk është. Jo, nuk është aq absolutisht. Un jam mësuar, në momentin që kam një kështu detyrë ose një arsye për të zgjuar, sto mos po tishte jo këtu po në shkëmbin, mund të mos lija gjithë natën nga që të mban zgjuar ajo adrenalina, vetëm mendimi që do bësh atë gjën që ke kaq shumë qef.
ose që e ke pritur kaj shumë, edhe të, sigurisht që fleja, po e kam të zimi në tru, dhe më thënë, je gjithë kohë në zimi. Zimi organizmit. Zimi organizmit. Totalisht. Jemi mes janari, dhe nga dalë po ikën një muaj vitit, është kjo një periude përshtatshme për ngjitur male? Sidomos, do më thënë, tani që ka dhe borë, midis janari dhe shkurtit, janë, sigurisht që duhet presësh një kohë të mirë, apo më shkosh me suferin, po kur është kohë e mirë, në borë ecet shumë mirë, edhe shkëmbi, sidomos për rock climbing, pastaj që ta shpjegoj një çik, kur trupi është i ftohtë, po duke u ngjitur ngrohet, kjo ndihmon shumë performancën, si më thënë ti, bën diçka më shumë kur nuk je shumë vap, kur nuk je duke u djersitur, kur duart, si më thënë temperatura ideale. Po, sepse kapesh me duar dhe në momentin që djersitesh do duhet tërkohen duke përdorur atë shkumsin, magnezin që. Po mirë, teksa tina shpjegon pak rock climbing, që duket pak më i vështirë dhe mund të kërkoj më shumë kohë, më shumë dedikim, më shumë stërvitje, më shumë kujdes. Na shpjego pak se si ndodhet gjithë procedura, sa kohë duhet merresh përpara. Përpara të stërvitesh, të kesh kujdes, guida, masa teknike. Për rock climbing, më përpara duhet, si më thënë, e para ta duash njërë, të të pëlqej kaj shumë sa që e kalon atë, kalon kufit e vedes, ato caqet që ti mendon që janë në tru, nuk i ke, nuk janë të trupit. Të trupit bën kur njeriu ka një jetë, si më thënë, pasive, kur me aktivitet sportiv, jo vetëm dalësh nga liçeni, ajo është shumë mirë, po e kam të një lloj, si më thënë, kufiri që ti e di vetë që e ke, po kur e kalon, është çkarkon adrenalinën. E sfidon vetën, në fakt. Nisesh, sigurisht që nisesh me një palë kput climbing, edhe sporti që do më pak në krahasim me të tjerët, pajisje, për ta luajtur, ose për ta zhvilluar, për ta quar dhe në fund. Një palë kput duan, me thënë drejten, edhe dëshira që të ngjitesh atje, ja, po ta shofesh është vetëm i kapur në litarë a i djalë. Ku je aty? Këtu jemi në Brar, a i djali është një ndër climberat kacavjerset më të fort në botë, ka ardhur vjetë, pjesë është Çek, pjesë një turi që bënde në Balkan, dhe sigurisht që vinë na kontaktojnë, na ftojnë, ai do ngjitet për qejf në vet, po ne shkojmë ta shohim se si është ai niveli më i lartë i ti nuk e provuar që të ngjitesh në po janë itinerare në atë shkëmb, un kam provuar, po në një krah tjetër, dhe në një nivel pak më shumë, jo pak më shumë më të ulët, shumë më të lehtë. Po, ai ka filluar që fëmijë diku te mosha 14-15 vjeç, pastaj kanë qenë gjitha strukturat në Çeki. Kështu që mos të hym asaj sepse sa vite sa vite u bë që ti? Un kam 4 vjet po bën, 4 për 5, do të them, po ushtrohesh dhe çfarë do të thotë? Si është dedikimi në kohë, çdo javë ke një ditë të përcaktuar, apo një herë në muaj, ka se s'bën një guid që ti e ndjeke dhe bën një ngjitje, ne një shkojmë te Rock Tirana, që është e përditshme, është palestër e brendshme, do të thënë indoors, edhe quhet Boulder, që është një pjesë e disiplinës rock climbing, po është në një lartësi më të vogël që nuk të duan litar apo këto pajisjet e sigurisë. Aty aty është stërvitja, si më thonë ajo, është ka një dyshek të butë, edhe muri është diku te 4 e pak metra, 4 e gjysmë. Sa herë ke provuar dyshekun? Aty bie gjithmonë. Aty bie me qef. Po edhe në litar sigurisht që para nuk ka, po është e sigurt. Si më gërvishtemi gjëra kështu, po gërvishtem këtu në studio, është e pamundur që të mos lëndohesh paksa apo vritesh paksa. Kur bën sporte nga më të ndryshme, nga këto që kanë një lloj rezilie adrenalini brenda. Cilat janë majat që kanë ngjitur kohët e fundit? Do i përmendim pak për të krijuar edhe ne një panoramë se si kanë qenë këto muajt e fundit për ty, si rokere malesh. Rokere. Kote fundit në shkëmbi jam gjithur në Gjipe, që është... A, militar? Parajsa aeroklajmi, sigurisht militar. Palitar. A, shumë bukur e kemi bërë dhe në. Palitar nuk do isha këtu. Ka dhe një panorama fantastike. Se i këputa një të rënd lezeqme dhe... Do të kishim përshëndetur. Bëra një, si më thonë, gabim që është mëse normal, është një sërë si kur pason topin, nuk e pason mirë. Në këtë rast është bje nga litari. Chart. Po sigurisht isha e lidhur edhe jam këtu me ju sot. Okej. Ndërkohë në GP po, në një nivel, ishte një nivel çik më i lartë se po, se niveli. Po në majat e dimrit që edhe i shohim të mbulura nga bora. Maja dimrore kemi qenë për ski, me thënë drejtën. Hera fundit ka qenë maja e Boshit në Valbon, në Luginë Valbonës.
kemi qenë me, ka qenë një aktivitet i Federatës Alpinizmit, Federata Shqiptare Alpinizmit, edhe atje në maj pasaj keca aftësi të alpinizmit me fill, pasaj që të duan. Po te ecja në borë është, si më thonë, është kënaqësi për çdo njeri. Më piktoreske andej, kushtet si duket. Po ndoqa pajisje, janë ato këpucët kur bëhet me akull, që ngjiten me kthetra që ngjiten në akull. Kushtet i them se duket pasi ngjitesh maj, së mos në zona të caktuar. Ajo pak më e vogël, më fal. Janë pamje që ne përgjithsisht kemi parë nëpër librat, edhe librat me foto, edhe albumet fotografik më saktë, edhe miqve të programit që kemi ftuar, edhe janë pamje që i bie të qëllon t'i shosh ose në këto albume fotografike, ose nëse ke këtë pasionin e madh, dëshirën edhe guximin për t'i shkuar majës deri në fund. Shkëmbi këtë mundësi t'jep që ai rrugtimi është t'je diku firin tënd. Kështu që sa herë që provon diçka të reja apo ngjitesh më shumë është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Nuk ke sigurisht që qëllimi është ta mbarosh atë itinerarin parën. Por që ta mbarosh atë itinerarin parën, duhet ngjitesh gjatë gjithë kohës, vazhdimisht. Në cilin rast e ke ndier veten shumë, shumë ngushtë, shumë keq në vështirësi, edhe një mini panik që ndoshta mund të ke ndodhur që të ka zënë, po je përpjekur ta mbash nën kontroll? Ja, ky ka qenë që rast e herën e fundit, nga që ishte edhe në një nivel pak më, si më thonë, përprovoja diçka tre. Edhe ne nxisim njëri tjetrin sepse pa e provuar nuk e di asnjëherë se çfarë do ndodhi kjo. Dhe këtë të jep ky lloj sporti, të jep një qetësi mendore dhe një qasje për jetën edhe në jetën e përditshme, që pa e provuar nuk do ta dish asnjëherë se si është me të vërtet experience. Kështu që unë duke u ngjitur, është ajo duke litari është i kapur te kjo shalura, kjo harness që dhe duke u ngjitur ti e vë te jo te kjo pikat e sigurimit. Ngjitu vër dhe po egzaltohesha, po ngazlesha dhe e pash atë, vazhdova dhe nuk e klip. Tani rënja është, si më thon, jo 1 metër, po 2 metra. Nuk është shumë gjëma, po është sepse momenti që e kuptova, shkaktoi diçka tjetër te trupi, është ajo, do të thon, sikur mran energjit për të vazhduar te pika tjetër. Dhe aty bëra një manovër që, sepse janë ca elemente, kur e ke litarin duke u ngjitur me këmbëve, rënja kap këtu dhe, si më thon, kjo është shkakton një goditje. Shkakton një goditje sepse është fizika që të dhe krijon një rënje tjetër, si më thon, e qartë. Duke rënë vet, ti e kontrollon rënjen edhe këtë bëra, domethënë bëra. U mundove ta kontrollosh të paktën gabimin tënd. Bëra atë që do bënte çdo njeri. Nuk do bia, po rash mirë. Bëra atë që do bënte çdo njeri, shave shkëmbin, edhe vazhdo të ngjitesh. Jo, nuk e shave shkëmbin, përkundrazi. Mezi që po pres tiki prap. Ku është i radhës, cili është cila është ngjitja e radhës, cili është destinacioni i radhës? Ne tani mbrar, domethënë mbrar. Brari po për ne s'ka shumë Diamondin. Jo, është Brari dhe Bovilla, janë të dyja, po Bovilla është itinerar, ka itinerare më të lehta që i provojmë më shpesh, mësojmë me shkëmbin, ngjitesh dhe është kjo rutina e veprimit që duhet që e mban mend vet mendja pastaj vet trupi, nuk ta bësh shpejtisht natyrale. E bën natyrshëm, por është instinktive. Kështu që Bovilla është për ne vendi. Në të gjithë Brarin mendojmë ta zhvillojmë me duke ardhur këta alpinistët e mirë më të fortë, po. Na edhe si pikë turistike për të tërhequr më shumë. Të tërhequr vëmendjet, na të futemi në hartën e rock climbing Greqia ka shumë bosha. Në natyrë e kemi të gjithë mundsinë. Ka festivalin e infrastrukturë. Organizojmë prej shumë viteve. Më thon diçka te 5 viti 5 i 6 festivalin e rock climbing, Albanian Climbing Festival. Edhe mundohemi të tërheqim sa më shumë mosha duke u rritur krijohet kjo frima. Mikila, në të gjithë këtë eksperiencë tënde 4 vjeçare, si të zhdukur ty, sa shtuar numri i atyre që i ta pasionuar, që vijnë, nuk dorëzohen, e vazhdojnë, e gjejnë pasionin këtë sport. Është shtuar me të drejtën te palestra, te Rock Tirana. Kemi është bërë një grup që kanë filluar dalin vetë tani. Nuk na pyesin më që ku do shkonin, se është e pamundur të bëhesh nga 3-4 makina me e pamundur. Është po bëhet pak më vështirë. Ne vendosim sot për nesër ose si varësi të kohës e ndrojmë mendjen. Kurse është bërë, domethënë kjo është ajo që ja qym si lloj merite edhe vetes, që është bërë një grup që lëvizin vet, vjen fundjava, tash i për ski është kjo kohë skive, po
proklamimin, ngjitjen e për, ja, këto kënaqësit janë. Shkosh deri atje, mbrapa është e zerca, ajo si piramidë e vogël atje. Unë nuk shuam për të ngjitur male. Ishte Mali Çardakut para 2-3 vitesh. Miki, unë nuk shuam për të ngjitur male, por kjo është çika. Ori është më shumë edhe në pas këtyre sporteve outdoor. Mm. E ka zënë pak ndryshku që nga vera, se kanë kaluar goxha. Jo, e kanë dozën e është fort në verë, sa që mjafton nga këto për gjithë vitin. Nëse të shkon në mendje. Dhe thënë, kur më thua adrenalitem. Bo. Sa e mirë është pa. Shumë. Do na tregosh pak për përfshirjen. Përgjithsisht i mendon se ka mosha treja, por po të ndalesh pak të mendosh ka edhe mosha që janë disi më të mëdha që është diku e kanë filluar sapse sa vajte 38 e kanë filluar. Se çuash moshë madhe. Tani sa je? Jam 44, si ta them, 44. 44 po i bën mirë. Po themi më shumë se kaq. Faleminderit. Themi. Është kjo adrenalina, besoj, kjo dëshira për të mos ndenjur, për mos për diçka në këtë nivel. Ditëlindjet më të mëdha. Ditëlindjet faktikisht është një kemi ka qenë një udhtim yoga. Se unë kam e 14 djetor dhe shumë e vështirë të shkosh ose për rock climbing ose është kulmi i dimrit. Ti e për sauna më përndimit. Nuk, po, pime e gotë për të lindi. Dijo, nuk pjet në sauna, më i modër. Ka përfshirje të vajzave apo edhe grave? Qa ishte e nuk pjet në sauna? Ka, nuk pjet në sauna. Nuk duhet të pjet në sauna. Që ka gabim? Këthemi të këshkëmbin. Të këshkëmbin. Duhet edhe në i... Çaj. Me... Moj lërin pijen për t'jas përfshirjen e grave. Gjetëm ne jemi aty. Përfshirjen e grave dhe vajzave. Edhe jemi përmblidhemi, përmblidhemi. Alo, këtu. Bale, alo. Përfshirja e vajzave dhe grave në ngjitjen që është sport i vështirë, do përkushtim. Ka, është tuar numri, apo përgjithsisht ngelet sport mashkullor? Ka, po më thënë drejtën duhet në qik dëshira dhe që ta t'i shkojnë kundër rjedhës, sepse e dim që në këtë shoqëri nga gratë dhe vajzat priten ca detyra. Dhe në momentin që këto jetat ka përfshirë të kjo pjesë, qoftë martes, qoftë punë, qoftë shumë e vështirë, tani janë zgjedhje personale. Këto ta bëjmë shumë të vështirë, do të thënë të ndjekësh këtë sporti, se në fund javë do ikësh në outdoor, si më thënë jashtë në natyrë. Gjatë javës duhet shko shpesh për të mos thënë për ditë, po minimume 3 deri në 4 herë në... Po sepse është tërvitje. Kështu që janë çik të vështira këto pasionet. Unë i ndjek sepse kam zgjedhur të bëj këtë jetë. Mm-hmm. Edhe të merresh me lule vështirë është. Është vështirë shumë, po të do lule drejt aty. Pasion në jetë gjithsesi do duhet të sakrifikoj pak për veten edhe të dedikohet sportit edhe pasionit pa diskutim. Ndërkohë që ka patur edhe shumë emrat personazhe të njohur, unë përmenda disa që janë bashkuar, le të themi, këtij sporti edhe pasioni. Ti mund na përmendësh disa të tjerë se ja. Në për rock climbing, më thënë drejtën, nuk ka shumë të famshëm. Po sepse është specifik, ja, në momentin që shohin atë. Është trembe. Domethënë mendja është gjë e madhe. E kemi thënë për çdo gjë, po sidomos në sporte, domethënë aspekti fuqia mendore. Ata të politikës nuk kanë faqe që trembe, se ku do lënë lekët zi? Dhe ishi. Po ata e kanë nga që kanë ndenjur ulur për shumë gjatë. Do të mendojnë për gjëra të tjera dhe nuk kanë kohë të mendojnë. Po nga tatuajt është Gerard Butler. Edhe unë jam befasuar fakt se kur e shef në si më thon, është pak çabi, si më thon, si themi. Çabi, po lezetshëm shumë. I lezetshëm shumë. Dhe duke qenë se ai më duket është skocez ose po skocez më duket është. Me një nga alpinist, po alpinist, domethënë ekstrem të sporteve të borës, të akullit, me kazma, me kështu. Dhe merrte me vete këtë, sepse e kishte shumë qejf. Dhe shkonte me një njeri, si më thënë, profesionist fushës. Edhe është disi më ndryshë, ka një lojë sigurie më... A i nuk është dopsuar. Skocezësht. A i vazhdojnë, sepse nuk është vetëm sporti, është dhe ajo ushqimi nga njerë fiziku. është a i që është, po e ka pasion, si më thënë, e ndje kur ka mundësi. Nga Glasgow i Skocizë është, Gerard Butler. E verifikove shpejtë shpejtë. Spas kam gërë, si nga më gëpuar. Miki, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne, sa më shumë maja të ngjitësh. Ju falenderoj unë shumë. Edhe sa më shumë eksperjenca për treguar dhe për ndarë me miq, ndoshta për të përfshirë aksidente dhe gabime rrugës. Po, sigurisht. Ma ki pak. Ato janë pjesë e lojës. Ma ki dhe mua parasysh. Po.
Ti duhet të stërvitem. Ti duhet të stërvitem. Është larg Jori. Janë dy disiplina, një është që çojmë ne litarin, një është që ne kemi çu litarin edhe të ngjisim. Edhe ti në rregull, ti edhe po re vetëm lëkundesh kështu. Pa pa pa. Po kam shtimin larg qoftë edhe po re. Disa eksperienca kam patur pa gabime, jam një nxënës shumë e mirë. Kështu që shijon ajo. Të shijon ajo. Mund t'ja dal, mund t'ja dal. Safe adrenaline. Po edhe ta nisim me skinu, kam pse të patën aty. Edhe po urzohem mbi bojë, ska. Po, ne vazhdojmë diskutimin këtu në studion, do të shohim një kafe pas programit, po 9:26. Po. Kthehemi pas pak, vjen një kampione, nëse folëm për një vajzë që ngjit majat, tjetra që vjen në program ftuar e radhës ka ngjitur maja të tjera. Të rras golin. Shumë gola. Qëndruan në temë. Qëtë Megi, e kemi patur dhe herë të tjera në program. Kaq, nuk e themi më asgjë. Megin është shënon gola, është Megi Doçi. Pastaj gjithë të tjera detajet vetëm pas pak. Enjoy the ride. Ishin Mochiba në program, një këngë shumë e bukur dhe siç thon njerëzit është më shumë për ta shijuar udhimin se sa mbritja në destinacionin final. Ama ka arritur diku në një pozicion shumë të mirë e cilësuar edhe si goleshënuesja më e mirë në botë. Vjen nga ne. Quhet Megi Doçi, është futbolliste e kombëtare sigurisht, por ekipit Vllaznia, le të themi familja e vogël e saj në 2018-ën, përpara 2 vjetësh tashmë. U cilësua si Miss 301 golçi, e para femër me më shumë gola në kampionatin kombëtar, që në fakt edhe meshkujt do ta kishin Zili dhe e kanë Zili. Është sulmuesja e Vllaznisë që vjen në këtë studio. Mirëmëngjes Megi Doçi. Mirëmëngjesi. Faleminderit për mirësinë. Goleshënuesi jam më e mirë në botë për vitin 2019. Po tani, edhe në 2018-ën ke qenë e para. Po, është vërtet, është kënaqësi dhe një arritje shumë e madhe për mua dhe për gjithë ata që më njohin, kam pas shumë urime dhe je ndier jashtëzakonisht e lumtur. Sigurisht shumë e lumtur, duke parë që edhe në vitin 2018 kam bërë po të njëjtën arritje, edhe këtë vit një gol më tepër. Mendoj se ka qenë e gjitha kjo mbështetja e gjithë stafit drejtues, nuk duhet t'i lej pa përmend stafin teknik si dhe shoqjet e ekipit, sepse është një rrugë shumë e madhe për të që bëhet dhe një punë shumë e madhe që bëhet që unë të arritë golin. Punë ekipi. Një punë ekipi për të mbritur tek goli që tashmë i numëruar të bën ty për herë të dytë fituesit një çmimi të rëndësishëm në gjithë botën. Po, është e vërtetë, por duhet ditë që edhe niveli i futbollit duhet ditë që nuk është shumë i lartë. Edhe kjo vjet re, sepse ku shkojnë në vendet jashtë niveli është më i lartë se këtu. I futbollit të femrave. Po ta shohësh edhe te meshkujt, edhe te femrat, gjithmonë vetëm katër ekipet e para, pesë ekipet e para janë që janë mirë dhe ekipet e tjera janë me një ndryshim të madh. Ka shumë ndryshim të madh. Kush ka qenë sfidantja më e fortë që ti ke patur në numrin e golave të shënuar? Nuk mendoj sfidante, sepse nuk mendoj veten si lojtarja më e mirë në botë, sepse ka sa dush ka shumë lojtarë të mira. Po, kush ishte ajo tjetra që ishte afër teje? Kristina Frieda Bysoy e Apollon Ladies që luan në Barcelonë. Jan siç e thash, nuk mendoj se jam lojtarja më e mirë në botë. Kjo thjesht kjo është një çmim ose një arritje që mua më bën për të ul kryt dhe për të punuar më shumë në të ardhmen. Dhe meqense ti falenderon dhe është për të vlerësuar tek ti ndjenja e mirënjohjes edhe përshëndetje sa herë je në këtë studio edhe gjithandej kur përgjigjesh në vendin e tretë, më thën je ti, është Kristina Freda, në vendin e tretë është edhe goleshënuesja Kesiana Goro me 71 gola që vjen nga ekipi Apollonis, apo jo? Po, është është përcuar, le të themi, podiumin tre vendet e para. Po, është vërtet, mendoj se ky është një është bër ky studim është bër në 60 kampionate të botës. Po. Që zhvillohen edhe duke parë dhe nivelin, siç e përmenda edhe më parë, nuk është niveli shumë i lartë dhe to përfitojnë këto ekipe, është ekipi vendi dytë Apollonia e Fierit edhe përfiton nga niveli jo shumë i mirë ekipe të tjera, sepse janë edhe mosha nuk është janë vajzat nuk janë shumë moshat mbaje, për shembull moshat 18-20, ka edhe mosha të tjera që luajnë në për ekipe dhe përfitojnë nga kjo dhe nga eksperjenca jo e madhe edhe shënojnë shumë gola. Por jo se na kanë shënuar gola qën kur u shënon ekipeve të mbaja dhe mua kjo më bën më mirë
unë nuk e mbaj veten si lojtare mirë kur u shënoi ekipeve që janë në vendet fundit ose vendet para fundit. Unë ndiej mirë e ke gol në xhep kur. Unë ndiej mirë kur shënoi me kontarën, kur shënoi në Champions League me ekipin. Kur ka sfidë, kaloi. Po. Mm-hmm. Po shumë mirë. Megjithatë edhe mjaft modeste, po besoj që kjo do të bëj që të shkëlqesh edhe më shumë atë kesh dhe t'ia çmime në karrierën tënde. Mendoj se puna individuale nuk ka mungu kur, sepse pavarësisht punës që kam bërë me ekipin, kam punu edhe 2 orë të tjera shpesher plus, për veten tënde. Mbasdite, punoja ose shkoja në palestër ose shkoja të praktikoja gjujtet ose diçka tjetër. Do me thënë me këti merresh vetëm me futboll apo jo? Po, vetëm me futboll. Kam mbaruar edhe masterin profesional, kam mbaruar shkollën për mësuesi, për edukim fizik, edhe ndërkohë kam mbaruar edhe licencën për trajnere. E ke marrë, po, e ka marrë, po, mirë. E ka marrë. Dhe gjitha këto teksa stërvitet rendje drejt çmimit të parë në rruzullin toksor. Ne dim nivelin përgjithsisht, ju e dini shumë mirë se ne, por është e kuptueshme edhe tek ata që nuk e ndjekin të gjithë kampionatin e femrave të futbollit, por ja kanë pak më shumë idenë se si është gjendja e sportit, por duhet thënë edhe përpjekjeve për të përmirësuar cilësinë. Ama këtë studimin i cili ty të ka renditur të parën është hera e katërt që bëhet. Do të thënë është viti 4 radhazi që shoqëria spanjolle Futbol Feminino Alternativo e organizon një studim për të nxjerrë, për të evidentuar edhe për të inkurajuar vajzat që merren me futboll, me futbollin profesionist, edhe sa mirë që ka lajme tilla, sa mirë që në pod ne ngjitemi për të zënë edhe vendin e parë, edhe të tretin. Të inkurajon disi, përpos kushteve, edhe pa çka se ti je në kampionatin shqiptar, edhe luan edhe me kombëtaren, edhe me ekipin e vllaznis, dhe dëshira është gjithmonë për më mirë, apo jo? Po, sigurisht që dëshira është për më mirë dhe për më lartë, mendoj se duke pa që dhe viti 2019 që sa po kaluam, mendoj se ka ke një vit shumë i mirë për mua në si në aspektin individual, si dhe në atë në grup, sepse jam shpallur fituese e Kupës së Shqipërisë, e kampionatit, si dhe me ekipin në Champions League, u kualifikuam dhe nuk mendoj se kam e arrit në herë në ekip në Shqipëni këto rezultate. Më shumë se kaq. Po, cili është goli që ti e mban mend veç mas që të kalon të mbres? Kam pas shumë gola, edhe shumë gola të bukur. E kuptuam se ke marrë çmim, po, dua të veçoj vetëm penaltin që kam shënuar sepse ishte edhe gol me peshë, edhe që ekipi u kualifikua në Champions League. Është një arritje, po. Është një arritje. Me cilin këmbë të majtën apo djathtin? Me djathtin gjithmonë. Nuk bën ti penaltin me të majtën? Jo, sepse preferoj aty ku kam besim më shumë. Okej, që mos rrezikosh. Nuk e kuptoj fare diferencën me të majtë me djathtë. Mendoj se thjesht është zgjedhje është zgjedhje lojtari, por po, tjetër. Por të i beson asaj që mendojnë që e kemë të saktë. Këmbës mirë. Po, edhe kemi bërë shumë mirë se ja që ke shënuar. Ja durove fitoren ekipit tënd. Po, edhe ajo ka qenë dita më e paharrueshme për mua që do të mbaj mend gjithë jetën. Megjithëse si festoni ne, sidomos tek ndeshje të rëndësishme, janë shumë interesante pamjet që vijnë nga dhomat e zhveshjes pasi përfundon një përballje e fortë. Kështu ndodhe edhe me vajzat, më thënë, e njëta zhurm, e njëta emocion, e njëta rëmuj në domat e zhveshjes kur përfundon dhe shkoni? Te vajzat edhe para neshjes edhe pas neshjes ka zhurm. Sidomos, është më keq, ja? Po, është më keq. Gjithmonë para neshjes është një rëmuj totale, gjithë duke kërcyer, duke rëmuja, duke u veshur. Jo, bëtë edhe një koreografi specifike në mos ga bëjë. Po, ajo ishte pas kualifikimit në Champions, edhe sidomos në pas ati kualifikimi është bërë një kërcimje, nuk e di se çfarë them. Balerina të vllaznisë. I hoqet fanellat edhe veshët fustane. Jo. Ashtu jo, por se tek futbolli femror bie pa keq kur nga gëzimi e heq bluzën arron për shkakun që nuk jeni në kampionat. Mendoj më bie pa keq. Mendoj se në sport ka mënyra boll tjera për të festu se sa për të heq bluzën. Pa diskutime dhe për të shtrim barkas në fush, siç është përgjithsisht mënyra dhe teknika që përdorin djemt në fush. Më pëlqen ajo pjesa me gjunjt. Po ti pasi doli e para, çfarë ndodh? Edhe gjithto vlerësime, gjithto arritje që bën publike edhe botërisht, që do thotë ti të njohin më shumë në arenën sportive ndërkombëtare, i bie rrjedhimisht ke oferta për ta lënë vllaznin edhe për të shkuar diku tjetër, i nxjerrim çik këto tani planet. Qeshje. Ndodh kjo vetëm që do bëhet reklam diçka e tillë një javë nëpër rrjetet sociale kështu. Ndaj vlerësim tjetër s'do kemi dhe asgjë më tepër. Pse? Po se di, ndoshta ne
si pushteti vendor, si pushteti qendror, si dhe si dhe televizionat, po ashtu nuk janë, nuk e di, nuk e mbështesin atë shumë, sepse ky sport ka nevojë shumë për mbështetje që të rritet. Edhe duhet të ketë më shumë mbështetje. Po. Prandaj edhe përfitimet, edhe në tilla raste kur ti merr një çmim kaq të rëndësishëm, nuk janë edhe aq të mëdha apo jo. Nuk do t'ia di kërkush për këtë pjesë, duan t'ia dim ne dhe duan t'ia dim gjithë ata që na dëgjojnë këtë mëngjes, po. Sigurisht që është për t'u vlerësuar edhe për të dhënë merita dhe vëmendje pa diskutim për vajzat e reja, të cilat i dedikohen një sporti dhe sa mirë është që të merresh me sport, qoftë ky edhe futboll. Në fakt ka të bëj sepse ka një falënderim, do të falënderoj Federatën Shqiptare e Futbollit sepse po i bën një mbështetje maksimale këtij futbolli, këtij sporti, më saktë futbollit femrave që të rritet me projektin Grow që është në përshkolla, që luajnë edhe femrat, sepse jo gjithçka mund të përfitohet moshën si të kalosh 12 vjeç e sipër, nuk mund të rregullosh mos jaftësitë teknike, koordinative etj etj, sepse mosha është mosha nga 6 deri në 10 vjeç që mund të ti rregullosh edhe më tepër. Është mosha më e mirë për, është mosha më e mirë për të fitur të gjithë. Po. E diskutuam edhe pak më parë në Wake Up, kështu që jemi plotësisht dakord me ty edhe shkencërisht tashmë. Po ndërkohë ti luan edhe me ekipin e kombëtares apo jo? Si ka qenë etruria e ekipit të kombëtares? Na trego pak. Mendoj se kena bu paraqitje shumë mira, pasi do të pas parasysh që në grup kemi pas ekipe të mëdha, ekipe me vite eksperiencë. Do të pas parasysh që 6-7 lojtare të Vllaznisë janë pjesa e ekipit, që janë shumë lojtare të mira dhe me aftësi shumë të mira që dua edhe ti përmend, sepse janë baza e ekipit kombëtar. Si Luqi Gjini, Esmeralda Franja, Arbiona Baraktari, Sara Maliqi, që janë shumë lojtarët mirë dhe japin gjithçka për sportin. I thetë gjitha. Dhe nëse Eurove të falet. Më falet, gjithësi. Po, përfundoja. Mendoj se kena bërë paraqitje shumë mira, sepse edhe përgatitja të ekipi Vllaznisë ka qenë maksimale, si faza përgatitore është pjesa kryesore ku ekipi përgatitet shumë mirë, edhe jo më kot kemë bërë dhe ata rritjen e Champions League, sepse klubi duke qenë se ka një gjatë gjithë kohës punojmë shumë mirë, duke pas parasysh që kemi pasur dëshirë që të arrim dhe diçka të bëjmë në kompeticionet europiane, jemi futur në që të marrim dhe lojtare nga jashtë, sidomos nga Amerika, sepse është elita e futbollit femrave, dhe themi në botë. Edhe po tani pjesë kësaj fazës përgatitore, ti mbi gjitha, po edhe shoqjet tua të skuadrës dhe jo vetëm, i kryeni stërvitjet me ekipin e meshkujve. Që thot, ose ju jeni shumë të forta edhe është e vetëm mënyrë se si mund të rriteni, ose nuk e di çfarë llogari e keni bërë. Jo, na tregoni pse. E vërteta është që futbolli i meshkujve është më i fortë vetë përgatit më tepër. Unë stërvitem me ekipin e Vllaznisë dhe e bëj gjithkohës, por në momentin që unë e kam pamujtur që unë tiki atje, presidenti i klubit ka rënë dakord me ekipin e Shkëndijës që unë stërvitem të djemt, por në fazë përgatitore ndodhem te ekipi. Se që të kthehem te pyetja jote, mendoj se përgatitja ka të bëjë më shumë kur mbarojmë fazën përgatitore, përgatitemi gjithmonë kur i luajmë ndeshjet, i luajmë gjithmonë kundra djemve që të jemi përgatitur për të luajtur pastaj për të. Ata luajnë fort njësoj. Sfidanti më i fortë janë djemt. Ata luajnë fort njësoj edhe kur ju kanë ju përball apo bëjnë ndonjë ndryshim, keni vënë rend ndonjë gjë? Luajnë më fort sepse u vjen shumë i nat. Qëse fitoni ju. Ma kaloj mua një femër, s'ka shansë. Po ja që ka, edhe ndodhë në një që i kalone, apo ja? Është mënyra me mirë për të përgatit, sepse dje që nivelli jashtë është shumë i lartë dhe për shkollë dhe për të konkuru atje. Po ju bezdis në pak jo që kjo ndarje femra me shkuj, të qërënit në fush, përbalja me ta, ndoshta përbuzja e tyre duke konsideruar që ndi një farë pronësie te ky sport. Në fakt është e vërtetë pasi ndihesh inferiore ndaj tyre, por unë them drejtën, flas për veti, them drejtën kur luaj kundra djemve motivohem më tepër se sa kur luaj kundra vajzave, sepse është ajo, ky djalë do të jetë më i shpejt, është djalë, ka forcë më tepër edhe motivohem më tepër dhe jap 100 dhe jap dhe nëse do të jap në një neshë 100%, në atë neshë do jap 150% që të luaj edhe më mirë. Edhe kështu më shtyhen që
të arrijet të eci edhe më lartë dhe kur shkojmë me ekipin në kompeticione europiane si që bëmë dhe arritjen që është për të mbajt mend edhe zbesoj se ka për të bo në ekip në Shqipni. Po ti mos jam bëllë derën se si dijet. Duke shpresuar asnjëherë. Duke shpresuar që një ekip tjetër do motivohet më shumë për të vendosur ju një tull të fortë. Mendoj se këtu ka të bëjë puna që bëhet nëpër ekipe. Ne se shpesh herë na akuzojnë. Si e bën thuaj nuk e bën njerëj. Ekipi vllaznik shpesh herë na akuzojnë që ju keni prish kampionatin. Ne kemi drejtë që ne të punojmë për ekipin ton dhe të rritemi në ekipin ton. Pastaj ekipet e tjera kanë drejtë që përgatitem vetë dhe të vinë si kundërshtarët tonë dhe na kundërshtojnë në mënyrë të denjë. Dhe të sfidojnë. Po. Edhe pse jo dhe të sfidojnë nëse mundën. Edhe këtë mënyrë ata nuk zgjedhin. Zgjedhin atë mënyrën tjetër që në momentin që kanë ndeshje me ne, përgatiten një javë, dy javë, gati për fazë përgatitore, dy herë në ditë vetëm që të na... që të krahasohen me ne, po nuk krahasohesh dot sepse është një vit që është bë, është një punë që është bë vit pas viti dhe gjatë gjithë kohës. Pandalim. Do me thënë vllaznia është si themi një ekip shumë i fortë edhe më i urryeri në kampionat. Çfarë po, ndodh me ju pas kuintave? Është krejt e vërtetë, është më i urryeri. Gjithë na kanë inat sepse e shohin se ne çdo kup, çdo gjë që dalë gjithë e marrim sepse e kena për merit, sepse e marrim se kena punu për këtë gjë. Dhe ata mendojnë se ne i marrim, shpesh na akuzojnë dhe me arbitra, e na ngatrojnë me gjëra të tjera. Keni bler, keni shitur, ju të po. Me çfarë rrogash, me çfarë pagash, duke qenë se keni shumë të ulta aty. Me çfarë i blem thuaj? Ne nuk merremi fare me këtë pjesë, ne ulim kokën dhe punojmë, edhe është detyra jon për të ul kokën dhe për të punu, siç është edhe detyra e ekipeve të tjera, pavarësisht se nuk e bëjnë, ato duhet ta bëjnë shumë mirë sepse edhe niveli i sportit dhe i futbollit rritet, përse ata rriten. Gjithashtu edhe niveli në ekipin kombëtar. Dhe ndërkohë ti e ke ndarë mendjen që jetën tënde do t'ja dedikosh futbollit dhe sportit. Mendoj se po, sepse unë gjithë jetën me sport, u bën gati 10 vite që jam dedikuar sportit, kam mbaruar po ashtu dhe universitetin e sportave. Kështu që aty do të qëndrosh të sportit, nuk e kush ka. Nuk kam kush ka tjetër. Me këto që falenderoj që ishe këtë mëngjes me ne për t'treguar dhe për na thënë më shumë për arritjet e tua dhe falenderoj që erdhe për t'i bërë dis skuadrave të tjera. Faleminderit. Sa më shumë suksese. Nëse mund të shtoj diçka. Shpejt fare se është futbollistë. Do doja të falenderoj edhe presidentin Duka sepse ka marr një nuk e di do ta mbështesi këtë vit futbollin e femrave. Ka marrë përsipër se ta mbështesë edhe më shumë. Më shumë ndroi. Pra, ta mbështesi më shumë futbollin e femrave që të rritet dhe presidentit. O mi ke shumë pozitive, prandaj e ka qenë vajzë mirë dhe ne kemi kënaqësi të ftojmë suksese sa më shumë. Miq, përfundon kjo jetë në program, por mos harroni, ne shihemi nesër. Ju duam shumë. Ju pafshim.